Mirëmëngjes zonja dhe zotrinj, mirë se vini në A2 CNN, mirë se vini në Dita Jonë. Në ditën, le të themi në mesin e muajit, 15 mars, kemi mbritur tani më në mesin e këtij muaji, ecën koha vërtet shumë shpejt dhe nuk e kupton asnjëherë, por ne jemi këtu si gjithmonë në orën 7 deri në orën 8:45 për t'u bërë shoqëri. Unë jam Aulona Minga. Unë jam Blendi Sala, jemi drejt për drejt nga ABA Center në kryeqytet, zonja e zotrinj, çdo mëngjes me juve. Sot është një ditë e premte, ndaj duam që ta mbyllim këtë javë me një përmbledhje të disa prej ngjarjeve, gjërave më të rëndësishme që kanë ndodhur. Ju ofrojmë tani një revist të shpejtë të atyre që do të prekim sot në emision. Bota në një javë do të sjellë edhe këtë të premte në Dita Jonë disa prej ngjarjeve që dominuan globin gjatë kësaj jave, pra si çështja ndërlikuar e Brexit apo situata konfliktuale në Venezuelë. Me ne në studio do të jetë gazetarja Rosalba Bejdo, e cila do të komentojë këto ngjarje që dominuan në arenën ndërkombëtare dhe do të kemi një bisedë me të interesante pas pak. Kriza politike në vend bën që lajmet nga kjo sferë të jenë të shumta dhe të vazhdueshme, por për t'i kuptuar më mirë ngjarjet politike të javës, ne do ju sjellim sot një analizë nga producenti Dorian Kodra i A2 CNN. Do flasim me kolegun ton gjithashtu mbi sa pritet të ndodhë nesër në protestën e paralajmëruar të 16 marsit. Libri që sugjerojmë për këtë fundjavë është i dyti nga autori Tom Cooka, pseudonimi letrar i gazetarit Enkel Demi dhe titullohet Gurët e vetmisë. Është një histori e çamërisë që është ndërthurur me dashurinë dhe vuajtje të bukurën dhe humbjen. Do të flasim më shumë për këtë libër me kritikun letrar Agim Baçi, i cili na bashkoi në studio edhe këtë të premte në Dita Jonë. Mirë, pra, zotrin, këtu janë vetëm disa pregja Mishrafele e kushtet edhe Gurët e vetmisë. I Enkelit, natyrisht. Në studio, do të flasim ditë edhe për pseudonimet, si temë, se si ti e zgjedh një pseudonim dhe pse e zgjedh Tom Cooka, për shembull. Por sot kemi një pyetje për ju, zonja zotrinj, dhe është një pyetje e cila, me thënë të drejtën, është jashtë natyrës të shumë prej gjërave që kemi pasur këtë javë. Nga Nisa Spiropali te grida duma politik gjatë gjithë javës, kështu që ne menduam bashkë me Olonën që këtë pyetje ta bëjmë pak më të lehtë, pak më familjare, pak më brenda, do ta quajmë shtëpiake, ndoshta. Më shtëpiake sepse pyetja është pikërisht kjo, a keni patur apo keni kafshë shtëpiake, cila është marrëdhënia që keni me to? I doni ato? Sepse le të themi nëse në kulturën shqiptare kafshët ka qenë qeni që rinte te kobori dhe që ruante shtëpinë, tani më nuk është kështu, e kemi pjesëtar të familjes shpeshherë, ti ke një macë, më duket. Unë kam një macë, po, është quhet Sparky, e përshëndesim. Sparkly. Është vërtet shumë e bukur në fakt. Ke shumë të drejtë sepse unë e gjeta këtë macë, ajo ishte për të ngordhur, me të drejtën ishte në motorin e një makine që po ecte. Shoferi e dëgjoi, ndaloi dhe kaq, kjo është histori, unë isha thjesht kalimtar aty dhe e mora në shtëpi. Është shumë e vogël, tani është. Të tilla gjeste më pëlqejnë vërtet, kur gjej histori të tilla të kafshëve të braktisura rrugës dhe kur merren pastaj nga njerëzit. Ishte me fat, unë thash kjo është me kaq shumë fat, saqë le ta mbajmë pranë. Bravo. Okej, në rregull, presim komentet tuaja, e kemi hedhur tani më që prej ditës së djeshme këtë pyetje në Facebook, në faqen e A2 CNN, dhe duam ti komentojmë her pas here dhe të shikojmë edhe çfarë marrëdhënie keni dhe ju me kafshët shtëpiake. Sot fatmirësisht punon Facebooku, ka përshtypjen. Punon Facebooku, Instagrami të tëra, nuk ka më probleme, e kanë hapur Chelsea këtë radhë. Okej, në rregull. Ti si mendon, për shembull Erioni, do kishte qef një qen apo një macë në shtëpi? Nuk e di sepse më përshtypjen që do t'i pëlqente shumë një macë. Erioni pikës Blend. Mirëmëngjes të dyve. Mirëmëngjes. Na tregu pak të marrëdhënie me kafshët, si ke? Jo, unë marrëdhëniet me kafshët i kam më të këqija se me njerëzit. Vërtet? Sepse dua më shumë njerëzit praktikisht, por nëse do zgjidhja ndërmjet një qen dhe një macë, do zgjidhja një macë sikurse kam bërë vite më parë, teksa edhe unë ashtu sikurse Blendi gjeta një të tillë poshtë një pallati, po ishte natën vonë, nuk u lodha shumë të pyesja kush e kishte dhe kujt i kishte ikur. Ishte mjaft e vogël, e mora, e rrita derisa ngordhi nga dashuria. Ja, mos na trishto kështu tani. Unë thash ngordhi nga dashuria, pse duhet të trishtoj? Jo. Kush ngordh nga dashuria ngordh në mënyrën e dur. Kam përshtypjen, po. Nuk është një shprehje që më kujtua kur po thoshe midis njerëzve dhe kafshëve, që sa më shumë i njoh njerëzit aq më shumë i dua qent. Unë nuk jam as të qent as të macet para. Ti nuk je me këtë. Sa më shumë i njoh njerëzit, aq më shumë i dua ata. Unë mbetem këtu. Nuk ka, është komplet. Shumë mirë, Promete, le të vazhdojmë në tutje me informacion. Do ju sjell flakën tani. Linja për ty atë. Faleminderit.
Moti ftohtë dhe me pak reshje nuk i ka penguar aktivitetet festive për ardhjën e pranverës. Festimeve të 14 marsit në Elbasan ju bashkuan banorë të qyteteve të tjera dhe shtetas kosovar. Me këtë rast, kryeministri Rama nuk kurseu as batutën në urimin e tij. Uroj gjithë gëzuar ditën e verës këtu nga Elbasani. Është një vit i veçantë edhe për ditën e verës. Lala me 14, Luli me 16, Lali me 17. Kryeprokurorja e përgjithshme e përkohshme Arta Marku do të kërkojë një mandat të plotë 7 vjeçar si prokurore e përgjithshme. Të martën, kur Këshilli i Lartë i Prokurorëve pritet të mblidhet për të hapur garën për kreun e akuzës, mësohet se kush do të jenë kandidatët për këtë post. Mes tyre janë vartës të Markut si Adnan Xholi, Olsian Çela, Besnik Muçi, Enrik Ligori, Ervin Kondili dhe Plaren Dreca. Emrat e kandidatëve pritet i kalojnë me urgjencë institucioneve të posaçme të vettingut dhe vetëm pas fjalës së fundit të tyre, ato do të emërohen në postet e larta. Lista e deputetëve në zgjedhje nuk ishte vendimi imi, por i 17 deputetët që dogje mandatet për kauzën tonë janë padyshim krenaria ime. Këtë tha kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, teksa foli për çdo të ri që futet në parlament në logon e kësaj partie. Dhe djegja mandateve tregoi edhe një herë që lista e deputetëve nuk ishte zgjedhja e Monika Kryemadhit, por 17 deputetët që dogjën mandatet dhe të gjithë ata që pranuan të mos jenë pjesë e parlamentit të krimit, janë krenaria e Monika Kryemadhit, por janë krenaria e LSI-s. Sekretari i Shtetit në Ministrinë e Jashtme Gjermane Mikael Rothe konsideroi si lëvizje të papërgjegjshme bojkotin e parlamentit nga partitë opozitare. Në një intervistë për Deutsche Welle, Rothe quan situatën politike në Shqipëri shumë të helmuar. Ai zhvilloi edhe një takim me zëvendës ministrin për Evropën dhe punët e jashtme Gent Saka. Nisur nga informacionet që zotëron, Rothe këshilloi opozitën shqiptare të drejtohet institucioneve të drejtësisë lidhur me dyshimet për vjedhje të zgjedhjeve. Deputetët britanik aprovuan në dhomën e komunëve një amendament që kërkon shtyrjen e largimit zyrtar nga Bashkimi Evropian dhe kjo pritet sipas tyre të ndodhë më datën 30 mars. Ndodhur në këto kushte, edhe të tjerë kandidat, por njëkohësisht dhe pjesëtarë të parlamentit kërkuan gjithashtu që kjo të bëhet dhe largimi të mos ndodhë më datën 29 mars, por më 30 qershor, ndërkohë më herët ligjvënësit refuzuan mbajtjen e një referendumi të dytë për Brexit me 334 vota kundër dhe 85 pro. Kjo ishte hera e parë në dhomën e komunëve që votoi për një propozim të tillë. Kaq për këtë takim të parë me informacionin. Faleminderit për vëmendjen. Faleminderit Erion për gjithçka që na informon. Do takohemi sërish së bashku në momente të tjera për të marrë informacione të mëtejshme. Faleminderit. Okej, mirë, në rregull, tani është momenti për të marrë edhe informacionet e para të motit. Dje ishte një ditë e çuditshme. Ato gjymat nuk i pam gjykuar. Gjymat të vegjël, ishin të gjymat të vegjël. Gjithsesi, jemi me Tanjen e cila natyrisht do të japi informacion për sot, por përpara Tanjes se të kalojmë tek informacioni i ditës së sotme, na thuaj pak, ti si ke marrëdhëniet, atë pyetje që i bëm dhe Erionit. Ti ke kafsh në shtëpi? Jo, nuk kam kafsh në shtëpi, nuk e di nëse do mbaj kafsh në shtëpi. Kam aq shumë njerëz për të dashur sa që nuk e di nëse do gjej ndonjë hapësirë në të ardhmen time. Pse tani ne që kemi kafsh, kemi njerëz? Jo, keni pak njerëz për të dashur. Okej, mirë. Jo, nuk e di, nuk kam patur dhe nuk e di. Jo, nuk e di nëse do kem, nuk e di. Pak le të themi që Tanja është tek ata njerëz të ndërgjegjshëm, të cilët thonë, unë nuk kam kohë t'i dedikohem maksimalisht në kafshë dhe unë jam shumë dakord me këtë. Sesa ta lë diku në një shoqë të shtëpisë. Njëra nga gjërat që njerëzit bëjnë gabim dhe prandaj ndonjëherë i marrin kafshët pastaj braktisin, sepse nuk dinë se sa shumë përgjegjësi vijnë bashkë me kafshë. Prandaj unë kam një mace. Dhe s'kam një qenë, se qeni duhet dali çdo ditë, duhet shëtitur çdo ditë, ka ato, siç thuhet, punët e veta, kështu që bën atë që mund të bësh, që të mos ta torturosh dhe një kafshë. Kafsha nuk lihet shumë në kafaz brenda në shtëpi. Po, s'ka sens. Ajo pastaj do thotë që si e mirë, por nëse gjithsesi. Jo, unë mendoj që është një angazhim shumë i madh. Do të thonë të kujdesesh për një kafshë, unë konceptoj, nuk jam kujdesur si për një fëmijë, kështu që për momentin kam 2 vajza për të rritur, kështu që derisa të çon në një farmoshe, nuk besoj se do kem kafshë. Pastaj ato do ta kërkojnë kafshën. Po, ato i adhurojnë kafshë, po për momentin nuk kemi rënë dakord si familje që të marrim një kafshë. Me që hamë këtë bisedë, le të ftojmë edhe një herë njerëzit që na dëgjojnë. Ju mund të jepni mendimin tuaj në Facebook, unë A2 CNN, keni apo jo kafshë shtëpiake, ç'mendoni për vajtin e tyre në apartament? E gjithçka që doni të komentoni, jeni shumë mirë pritur në faqen tonë. Po, të kalojmë në kushtet e motit. Në fakt, dita e sotme, por jo vetëm sot, edhe fundjava do të jetë me mot të mrekullueshëm. Sot gjatë gjithë ditës do me nënkthjellimit në të gjithë territorin shqiptar.
në orët e para të ditës ka patur vranësira kryesisht në veri dhe në veri perëndim, megjithatë nuk bëhet fjalë fare për eshja sot dhe të shtunën dhe të dielën, pra do të ketë kryesisht kthjellime. Çfarë është për të theksuar janë temperaturat. Sot mëngjes ka patur një rënje të temperaturave me 2 apo 3 gradë, e kemi ndirë motin më të freskët në mëngjes, megjithatë mezita sot për shkak të kthjellimeve që do të jenë dominante, sillin një rritje me 2-3 gradë të temperaturave. Pritet që maksimumi sot arrin në 16-17 gradë Celsius. Dita e shtunë dhe e diela, e shtuna sjell një rritje sërish të ndjeshme në mëngjes dhe në mesditë, e diela sjell rritje vetëm në orët e mesditës, pra për të shtunë dhe për të dielën presim që moti të dominohet nga kthjellimet, temperaturat në territorin shqiptar të variojnë nga 3-4 më e ulta në rang territori, kjo në zonat lindore, deri në 22 apo 23 gradë Celsius, kjo në zonat e ultërësirës, dhe në pjesën më të madhe të ultërësirës perëndimore presim 20 apo 21 gradë Celsius, kjo për ditën e diel dhe pjesërisht të shtunën. Pjesërisht në ultërësirën perëndimore. Do të jenë 20 dhe 21. Ky është informacioni në lidhje me kushtet e motit për Shqipërinë, jo vetëm në ditën e sotme, por edhe të shtunën dhe të dielën. Pra kushtet e motit janë shumë të mira për këtë fundjavë. Shkëlqyshëm. Njerëzit kanë përshtypjen që tani duhet lëvizur, planifikuar. Kështu që shkëlqyshëm. Mirë, okay, do të shkojmë pak tek trafiku në kryeqytet në këtë moment, zonë Zotrin do t'i ofrojmë një hartë të Tiranës për të parë se si është situata në këto çaste dhe vërejmë se ka vetëm pak ngadalësim tek po themi zbritja nga Kino Studio drejt, ajo i bie ti diku tek shkolla e bashkuar, pra para spitalit ose qendrës spitalore universitare Nën Tereza, gjithashtu ka pak ngadalësim në linjën e Porcelanit dhe Alidemi duke se qarkullon mirë tani, pak vonesa vetëm tek Bryli, 21 dhjetori ka po themi disa mjete që presin në semafor, por asgjë për të raportuar në këto momente si shqetësim. Është ende herë pra ora në këto çaste është 7:12 minuta, kështu që është e lirshme për të kaluar Tirana dhe ju rekomandoj që dilni tani nëse doni të shkoni shpejt diku. Mirë, do të shkojmë tek moti, tek sporti. Nuk e di pse emocionohem sa herë që kam Kristin e li, nuk e kuptoj këtë punë. Si shpjegohet? Le të lidhemi një herë, shikojmë nëse. Okej. E kemi Krist, të të bëjmë edhe ty të njëjtën pyetje që i bëm edhe Tanjës edhe Erionit. Si është moti ande nga sporti? I nxehtë ka qenë me ndeshjet e një nate më parë. Po mirë, Krist, ti si ke marrëdhëniet me macet, me qent, me kafshët shtëpiake? Se kemi kufizuar me macet me qent. Kur thot ajo un kam një piton, apo diçka të kësaj natyre do trobesh. Jo, është vërtet, në fakt kam patur marrëdhënie të mira duke qenë se banoj në një banesë private dhe kafshët kanë qenë prezente për vite me radhë në banesë, si qent ashtu dhe macet, duke vazhduar tek shpendët, te zogjt. Pas ke qenë i privilegjuar. Po, ka bërë thumba. Okej. Kris, linja për ty. Faleminderit. Inter dështon të mbërrit tek kualifikimi në UEFA Europa League. Zikaltri tum poshtë në San Siro 1-0 nga gjermanët e Eintrachtit, duke bërë që të jenë këta të fundit ata që të kalojnë në çerek finale. Goli vetëm i takimit u shënua nga Jovic, që në nisje të sfidës. Pas duelit të parë të mbyllur në barazim pa gola, Inter nuk mundi të bëjë asgjë përballë publikut të tij, ndërkohë që mori një shuplak të rëndë në prag të derbit të Madoninës që luhet këtë fundjavë. Ndërkohë në duelet e tjera ka patur surpriza dhe spektakël. Slavia e Pragës është kualifikuar mrekullisht në çerek finale pasi mundi 4-3 në kohën shtesë Sevillan, një nga skuadrat më të forta të këtij turneu. Pasi barazuan 2-2 edhe në duelin e kthimit, çekët ja dolën të kalojnë mëtej fal 2 golave në kohën shtesë, ku në njërin prej tyre ishte protagonist edhe ish sulmuesi i Skënderbeut, Peter Olainka. Ndërkohë Chelsea ka kryer një formalitet ndaj Dinamos së Kievit duke fituar thellë 5-0. Napoli u mund 3-1 nga Salzburg, por kualifikohet në saj të suksesit në ndeshjen e parë, të cilën e fitoi në shifrat 3-0. Arsenali doli të përmbysë re në 3-0 në shtëpi dhe kualifikohet gjithashtu për mëtej. Edhe Valencia bëri mrekulli në minutat e fundit duke barazuar 1-1 dhe duke e marrë një kualifikim të artë pas rezultatit të përgjithshëm 3-2. Mirë, pas ndeshjeve të mbrëmshme kemi dhe skuadrat e kualifikuara për në raundin tjetër, pra për në raundin çerek final. Këto që shohim në ekran janë 8 skuadrat e kualifikuara. Kemi të bëjmë me 2 skuadra angleze, Chelsea dhe Arsenal. Janë italianët e Napolit, janë 2 skuadra spanjolle, siç janë Valencia dhe Villarreal, janë çekët e Slavia së Pragës,
E gjermanët e Frankfurtit dhe portugezët e Benficas. Kujtojmë që ditën e sotme pas shortit të Champions League do t'hidhet shorti edhe për UEFA Europa League në orën 13 atje ku do të mësohen çiftet çerek finaliste. Ishte gjithçka sa i përket kësaj hapësire të parë sportive. Faleminderit Kris për informacionet që na solle, do të ridëgjojmë sërish së bashku. Mirë, tani është momenti për të kthyer mbrapa në kohë, sepse jemi tek kjo datë në histori për të parë dhe kalendarin se çfarë ka ndodhur pikërisht në datën 15 mars. Të shikojmë ngjarjet e kësaj date dhe rikthehemi së bashku për të lexuar më tej dhe mediat online për të parë çfarë ka interesante. Por le të ndjekim ngjarjet e kësaj date. 44 para erës së re, Jules Cezari, diktator përjet i Republikës Romake, vritet nga senatorët gjatë një takimi në sallën e teatrit Pompei në Rom. Në komplot, morën pjesë rreth 60 fisnik, përfshirë dhe personin për të cilin Cezari ishte kujdesur aq shumë, Marcus Brutus. 1493, Kristofor Kolombi kthehet në Spanjë pas udhëtimit të tij të parë në botën e re. 1875 në Konic, lindi Faik Konica. Mësoi fillimisht në Konic, pastaj në Shkodër, Paris, Dijon, Stamboll, Boston. Student i përjetshëm, gazetar, opinionist, albanolog, botues, diplomat, modeli kritikës letrare dhe nismëtar i prozës moderne shqipe. Atë kohë, tepër përpara përmendimin shqiptar, prandaj zemërohej dhe pa kursyer përdori satirën. 1892, shteti New Yorkut përdor për herë të parë kabinën e votimit automatik. 1892, u themelua Liverpool, klub futbolli anglez. 1907, Finlanda është vendi parë evropian që u jep grave të drejtën e votës. 1928, Benito Mussolini modifikon sistemin zgjedhor të Italisë, duke hequr të drejtën për të zgjedhur. 1944, qyteti italian Kazino shkatërrohet nga bombardimet e forcave aleate. 1946, kryeministri britanik Clement Attlee pajtohet me të drejtën e Indisë për pavarësi. Gjatë qeverisjes së tij, Britania u tërhoq nga Palestina duke hapur rrugën për krijimin e shtetit Izraelit. 1975, ndahet nga jeta biznesmeni grek Aristotel Onazis. 1990, Mikhail Gorbačov zgjidhet presidenti i parë i Bashkimit Sovjetik. 2005, presidenti i Kosovës Ibrahim Rugova pëson një atentat. 2008, një shpërthim i fuqishëm në Gërdec shkaktoi vdekjen e të paktën 26 personave, si dhe plagosin e qindra të tjerëve. 1835 lindi Eduard Strauss, kompozitor dhe dirigent austriak. 1887 lindi Mustafa Kruja, kryeministri i Shqipërisë në periudhën 1941-43. 1975 lindi Eva Longoria, aktore dhe producente amerikane. Kthehemi edhe një herë këtu në Dita Jonë në ekranin e CNN zonja Zotris apo pat pra disa prej ngjarjeve kryesore që kanë ndodhur në 15 mars të vite. Tani është koha që të shikojmë disa prej mediave kryesore dhe titujt që ato kanë tani në mëngjes. Po dhe e para si për herë është faqja e a2cnn.com, pra ku mund të lexoni mjaft informacione interesante dhe ku kemi tani në këtë moment pikërisht pra faqen tonë online, zyrtare po hetohet mbi veprimtarinë e politikanëve për blerje votash. Pra ky është dhe lajmi kryesor që gjendet në a2cnn.com. Gjithashtu mund të lexoni raporti Eurostat, mbi 19.000 shqiptar kërkuan azil në shtetet e Bashkimit Evropian. Gjithashtu skandali kampeve toksike në Kosovë, eksperti i OKB-s ngre alarmin. Mund të lexoni Britania kërkon kohë, deputetët votojnë shtyrjen e datës së largimit nga Bashkimi Evropian. Do të flasim gjatë emisionit tonë edhe për këtë temë në vazhdim. Gjithashtu mund të lexoni edhe deklaratat e Maliqit, pra pikërisht i ftuar mbrëm tek Endri Gjafo, leadershipi i PD-s, fat për Ramën, me këtë frym nuk fiton. Gjithashtu ai ka deklaruar parlamenti do të mbushet si jam ndikuar nga askush. Dhe një tjetër deklaratë e tij, Partia Demokratike, nevojë për leadership të ri, pse jo Argita Berisha. Por mund të lexoni gjithashtu Tiranë plagoset me armë 26 vjeçar në komunën e Parisit dhe fatura e kripur, shteti humb gjyqet 3.1 miliard lek kosto në 3 vjet. Pra këto janë disa prej lajmeve kryesore që shikoni, mund të klikoni dhe në videot që kanë të bëjnë me programet tona, me edicionet e lajmeve dhe të ftuarit interesant dhe gjithçka që është diskutuar këtu në studiot e A2CNN. Pra këto mund t'i gjeni në faqen tonë online. Ecim më tej. Shkojmë tek Panorama, tani në mëngjes shikojmë disa prej titujve të fundit që Panorama ka hedhur online. Sali Jani, kryeministri i izoluar ndërkombëtarisht, çlirimi i qeverisjes nga Rama i hap rrugë drejtësisë.
Efter Maliqi, Rama nuk ka folur me mua, në rresh nuk më vë dot njeri, zvotoj kundër opozitës. Gjithashtu, me foto e shoqëruar pra tek Panorama gjeni të shtëna me armë në Tiranë, një i plagosur dhe detajet e para të kësaj ngjarje që ka ndodhur gjatë natës së mbrëmshme. Gjithashtu përplasjet tek Petronini, dhoma e përmbaruesve reagon publikisht. Distancohemi nga ky rast i izoluar, thonë ata, pra flitet për sjelljen që kanë patur oficerët përmbarimor tek shtëpia e rrugës Sami Frashi pra pranë shkollës Petronini. Hajnia si merit absolute, denoncimi i Berishës. Ministria bën drejtor të akuzuarin për vjedhje dhe është një akuzë që zoti Berisha, pra ish kryeministri, ka lëshuar në rrjetet sociale. Historia monstruoze, babai përdoronte prej 2 vitesh vajzën 9 vjeçare, e ama dyshonte këto dhe të tjera mund t'i gjeni tani në mëngjes tek faqja online e gazetës Panorama. Vazhdojmë më tej me një tjetër të përditshme dhe në këtë moment jemi tek gazeta shqiptare. Ervin Mata i bën kërkesë prokurorisë, dua të dëshmoj. Gjithashtu kemi Tupja, Rama ka frikë nga teatri se she veten lakuriq. Gjithashtu Beskida Aliaj si të llogarisni sakt pensionet e pleqërisë, pra është ky tjetër informacion që vjen. Mund të lexojmë gjithashtu ekspertja si të bëni verifikimin e kontributeve për të marrë pensionin. Ministri gjerman, situata në Shqipëri e helmuar, dialogu i vështirë. The Independent, nga ushqimi tek gjallëria e qytetit, pse duhet të vizitoni Tiranën në 2019. Takimi plot, Basha mbleth elitën të japin fund tranzicionit të zgjatur. Gjithashtu Rama batuta për ditën e verës, Lala e feston më 14, Luli më 16 dhe Lali më 17. Pra këto janë gjithçka që vijnë në faqen e parë të gazetës shqiptare. Okej, do të shkojmë në një tjetër media të shikojmë se cilët janë titujt kryesor atje dhe radhën e ka gazeta Tema. Në këto momente shohim te kjo se si Basha ankohet. Ftesë qytetarëve, Rama më ka tradhtuar të ngrihemi në këmbë. Ushtria kineze po përfiton nga Google, është një pyetje që ngrihet në faqet e gazetës Tema. Gjithashtu, frok çupi i ashpër, influencat ruse janë në kulmin e tyre. Shqipëria, opozita, viktim ose biri i tyre, po i ushqen. Donald Trump, çështja e Brexit i ka futur në dilemë shumë vende. Publikohet video e tragjedisë në shkollë, pamjet e rënda. Dhe gjithashtu lexojmë se kanë mbulime mbi sportin për Real Madrid Barcelona 10-0, çfarë kontrasti mes dy skuadrave për sa i përket trajnerëve. Gjithashtu tek Tema editorial nga Mirobaze, çfarë i bashkon kandidatët opozitar që po mbushin kuvendin, është njëri prej opinioneve politike që mund të lexoni aty dhe ne do ta mbyllim me temën në këtë moment. Shkojmë në një tjetër media. Shikojmë se cilët janë titujt tek Mapo. Po, jemi tek Mapo dhe shikojmë në titullin kryesor emri kush është i riu që u plagos tek komuna e Parisit. Gjithashtu mund të lexoni nga politika, Basha reflekton për listën e deputetëve. Protesta e 16 marsit, kemi deklaratë me Sila Dodës, pra që lidhet pikërisht me protestën që do të vijojë ditën e shtunë, fonto nga vendi i ngjarjes, pra ku është qelluar me armë, gjithashtu prokuroria po hetohet veprimtaria e politikanëve, flet për blerjen e votave, po, flet djali që ushtrim mbi makinën e policisë tek Petronini Luarasi, gjithashtu Tiranë të shtëna me armë zjarri, dyshtohet një i plagosur dhe natyrisht të tjera ngjarje dhe informacione që mund t'i gjeni pra pikërisht në faqen e parë të kësaj të përditshme. Dakor. Shkojmë tutje, shohim shqiptare.com në këto momente flasin për atentatin që ka ndodhur gjatë mbrëmjes pra tek komuna e Parisit këtu në kryeqytet, që llohet 3 herë në drejtim të 26 vjeçarit e ka plumbin në këmbë. Një person pra është plagosur fatmirësisht, ka qenë pa viktima kjo atentat në këmbë mbrëmjen e djeshme në Tiranë. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 21:50 minuta dhe i plagosuri është Enea Keqa, 26 vjeç, i cili ndodhet në spitalin e traumës jashtë rrezikut për jetën, njofton shqiptaria.com. Shohim disa prej titujve të tjerë. Sondazhi i GPF për Report TV, sikur zgjedhjet politike të bëheshin sot, pra kjo është pasqyrimi i sondazhit që është publikuar nga Report TV, mi 53% do të votonin për Partinë Socialiste, thot ky sondazh. Gjithashtu, Kodheli, PS nuk strehon deputet nga opozita, lideri demokrat do dhun në protestë, është njëra nga deklaratat që ka bërë njëri prej eksponentëve të Partisë Socialiste, siç është Mimi Kodheli, dhe një lajm i fundit tek shqiptare.com, pranga ish drejtori të LSI-s në Shkodër dhe 11 të tjerëve si pjesë e skemës së fajdeve kthe borxhin ose jep pronë. Aty ka qenë një prej ngjarjeve të bujshme nga ana e kronikës ditën e djeshme, pra kapja e një grupi fajdexhinsh në Shkodër.
Okej, vazhdojmë më tej me një tjetër të përditshme dhe faqen online të reporter.al, që sulton në netin për stokun e ilaçeve të skaduara. Pra ky është edhe lajmi që vjen nga reporter.al. Gjithashtu mund të lexoni nga vendi, kemi aksioni antifajde në Shkodër, sekuestrohen gjysmë milioni euro. Arrest shtëpie për protestuesin akuzuar se goditi efektivin e FNSH-s në Fier. Fshija e dhuratave nga Baxhanaku dogji kreun e apelit të krimeve të rënda. Gjithashtu nga rajoni, raporti perëndimi egzageron për ndikimin e Turqisë në Ballkan, strategjia e re e Kosovës për krimet e luftës as pengesat politike, marrëveshja me Maqedoninë e Veriut frymëzon deg të ekstremit të djathtë në Greqi. Pra këto janë dhe disa prej lajmeve më të rëndësishme që mund t'i gjeni pikërisht në faqen online të reporter.al. Vazhdojmë më tej. Tjetër media sot mëngjes është edhe Monitor që do të shohim. Tatimet rikujtojnë bizneset për pagimin e këstit të tatim fitimit në rast se kanë harruar që ta paguajnë. Sistemi i prokurimit elektronik, 83 operator të huaj u regjistruan në vitin 2018 pra në sistemin e prokurimit elektronik. Gjithashtu, gara për fondet publike përjashtojnë 17 kompani, shkak kryesor kanë qenë deklarimet e rreme, për të paktën 55 kompani janë bërë propozime për përjashtim nga gara në procedurat e prokurimit. Gjithashtu, indeksi Mercer, Tirana me cilësinë më të keqe të jetesës në Evropë, Tirana renditet e 175 nga 231 qytetet kryesore në botë për cilësinë e jetesës në vitin 2019 sipas një indeksi të përvitshëm të kompanisë këshilluese Mercer. Ky është një lajm i keq pra për gjithë fansat e Tiranës. Po, vazhdojmë më tej, shikojmë kë kemi tani, jemi tek gazetat në Kosovë, pra jemi tek koa.net, ku në qendër të vëmendjes vetvendosja nuk dallon në logjik dhe funksionimin nga PDK-ja, thot Tërmkolli. Pra ky është lajmi që vjen te koa.net. Gjithashtu pas reportimit në KTV-s, prokuroria nis hetimet në Telekom. Tërmkolli, komandantët kanë qenë në gjendje ta djegin shtetin për të ruajtur pushtetin. Qeveria thot se gjatë vitit do të marrë kontrollin e plot mbi Brezovicën, premtohen investime. Ministri Lekaj nuk i vjen keq që ju punsua reja në Telekom, thot se djalin e ka të papun. Pra, këto janë dhe lajmet dhe titujt kryesor që vinë tek koha.net në këtë moment me faqen e saj online. Okej. Besoj jeni tek CNN, madhomendja po. Titulli kryesor është një ngjarje e rëndë që ka ndodhur në Zelandën e Re, në qytetin Christchurch. Është hapur zjarr dhe janë 3 burra dhe një grua, cilët janë arrestuar, ndërsa ka pasur disa viktima, të paktën në 2 vende të ndryshme në qytetin Christchurch në Zelandën e Re. Gjithashtu, shikojmë se si njëri ndër të emëruarit e presidentit Trump ka hequr dorë nga departamenti i çështjeve të veteranëve në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ky do t'i kujtoj është departamenti i rëndësishëm atje, duke qenë se ata janë të përfshirë në shumë luftra dhe kanë shumë veteranë. Dhe fati i studentëve që janë kapur në këtë skem mashtrimi me pranimet në kolegje betet i pasigurt, raporton CNN-i sot në mëngjes. Këto dhe tjera mund të gjeni pranë faqen e tyre kryesore, është cnn.com. Dhe këtu kemi arritur në fund të prezantimit të disa prej titujve kryesor që mediat online ofrojnë në këto çaste për ju që t'i lexoni. Mirë, dhe ne ju lëm tani në shoqërinë e fotove të një dite më parë dhe do të jemi më pas për të diskutuar në fakt disa nga lajmet që vinin së muzikën ndërkombëtare me të vërtetë mjaft interesante dhe ne si çdo të premte do të kemi këtu gazetaren e lajmeve ndërkombëtare në CNN Rosal Babedo për të diskutuar dhe për të komentuar disa prej tyre. Ajo ndërkohë vendos mikrofonin, ne do të jemi këtu dhe do të zhvillojmë bisedën vetë. Rikthehemi pas pak.
Shumë mirë, pra, këto ishin disa prej fotove të një dite më parë, si që transmetojmë çdo mëngjes këtu në Dita Jonë, një mundësi për hapur një dritare mbi botën, dhe me që jemi tek bota, si çdo të premte, pra siç Aulona e përmendë pak më parë, Rosalba Bejdo është këtu me ne dhe le të flasim pak për një javë të çmendur, nëse mund ta shojmë kështu. Vërtet, po. Ka qenë vërtet një javë e çmendur, vetëm sa i përket Brexit, se zhvillime të tjera të rëndësishme nuk është se ka pasur, por Brexit ka qenë javën më dramatike. Unë do doja që të shikonim insertin që kam përgatitur dhe më pas të diskutonim. Ndjekim insertin atëherë dhe rikthehemi. Procesi i shkëputjes së Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian përfshihet nga kaosi. Kryeministra Theresa May arriti të siguronte garanci të reja nga Bashkimi Evropian për ndryshime ligjërisht të detyrueshme për kufirin e Irlandës së Veriut, por kjo nuk ka mjaftuar për të bindur ligjvënësit të mbështesin Ujdin. Një ditë pasi rrëzoi sërish marrëveshjen e negociuar nga May, Dhoma e Komunëve i tha jo mundësisë për divorc pa ujdi. Opsionet në tavolinë tashmë janë zgjatja e afatit të Brexit dhe mbajtja e një referendumi të dytë. Përkeqësohet situata humanitare dhe politike në Venezuelë, mungesa e ushqimit dhe ujit të pijshëm bëhet gjithnjë më e theksuar, por problemi më i madh është ndërprerja e energjisë elektrike prej gati një jave. Spitalet po vuajnë më së shumti blackoutin, që është fajsuar për 10 vdekje. Maduro akuzon Shtetet e Bashkuara për atë që e quan sabotazh, ndërsa lideri i opozitës Juan Guaido thotë se çdo opsion mbetet në tryezë për rrëzimin e presidentit në detyrë. Rrëzimi një avioni Boeing 737 Max të kompanisë ajrore etiopiane ditën e diel i kushtoi rënd prodhuesit amerikan. Singapuri dhe Australia ishin vendet e para që njoftuan pezullimin e fluturimit të këtyre avionëve, të ndjekura nga SBA, Britania e Madhe, Kina dhe India. Përballë një situate të tillë vetë kompania Boeing deklaroi se do të linte në tokë të gjithë flotën e modelit 737 Max. Mirë, Brexit. Shkoj gazetën e Times of London sot mëngjes, ja ku e ketë titull kryesor. Ose se pati zhvillime dje darkë prandaj. Mund të ketë një shtyje të Brexiton ata për në datën 30 qershor. Po sepse Theresa May mori mandatin nga parlamenti, megjithatë kjo nuk është e thënë sepse tani nuk është në dorë më të britanikëve, është Bashkimi Evropian ai që duhet vendos. Në fakt se i përket. Ma shpjegoj se kur jam 2 vjeç. Sepse unë e kam ndjekur këtë, jam gati 40. Po e kam ndjekur dhe nuk po kuptoj. Shumë e vërtetë. Realisht, domethënë këto ngjarje vendosin sa votim u bën tani? 3? U bën 3 dhe do të ketë dhe një të katërt me datën 20 mars. Theresa May do të provojë sërish ta kalojë ujdinë e saj në parlament, do të jetë po njëjta ujdi. Megjithatë ajo shpreson që përballë këtij kaosi të bindë parlamentarët që ta mbështesin. Në fakt në fillim të javës u mendua që pati një zhvillim pozitiv dhe që ngërçi Brexit do të zgjidhej. Theresa May mori garanci nga Bashkimi Evropian, Junckeri, se do të ketë pra ndryshime ligjërisht të detyrueshme sa i përket kufirit të Irlandës së Veriut. Pra, britanikët, ligjvënësit britanik, shumica e atyre që kundërshtonin pra çështjen e kufirit me Irlandën e Veriut, që nuk duan që të kthehet një kufi i fortë, megjithatë nuk duan dhe që Britania e Madhe të mbetet e mbërthyer në rregullat tregtare të Bashkimit Evropian, kërkonin pra garanci ligjore që mekanizmi frenues për Irlandën e Veriut të mos ishte i përhershëm. Bashkimi Evropian ja dha këto garanci ligjore. Edhe pse kishte thënë më parë, Junckeri që ky është bëri një hap rapa. Dilli më i mirë që mund të gjeni marrëveshje më të mirë se kjo nuk do të ketë. Megjithatë Bashkimi Evropian po themi lëshoi dhe pak. Ka bërë goxha lëshime Bashkimi Evropian, duke që May shkoi edhe një herë me këto lëshime. Shkoi me këto lëshime dhe e bindur që do të kishte mbështetje. Do mbëri thirrje që kjo ishte lëshimi më i mirë që mund të siguronin dhe në prag të një situate të tillë kërkoi pra që të mbështetej. Parlamentarët britanik e rrëzuan sërish. Po sepse këta janë anglezë, ata thanë nuk do lëshojmë dhe lëshuan, prapë nuk do lëshojmë, do të lëshojnë sërish. Sepse ndikoi shumë edhe opinioni i kryeprokurorit britanik, i cili tha që garancitë që kishte ofruar Bashkimi Evropian nuk ishin aq të forta dhe ligjërisht Britania e Madhe nuk ishte detyruar, domethënë, që të shkëputej nga rregullat tregtare të Bashkimit Evropian. Pra nuk kishin garanci të forta ligjore. Kjo mjaftoi që britanikët ta rrëzonin sërish marrëveshjen. Megjithatë u rrëzua dhe propozimi për të ripërsëritur referendumin. Pra ishte edhe ky një opsion që ndoshta të ribëhesh edhe një herë sepse me sa duket janë penduar. Kjo ishte e papritur. E propozoi një deputet
autoritet e pavarur, e cila ka qenë në radhët e konservatorëve. Megjithatë, kjo ishte e papritur, propozim për referendumin nuk do të votojë, nuk ishte në plan. Ai që u rrëzua për së dyti ishte ideja e një Brexiti pa marrëveshje. Britanikët nuk duan asnjë Brexit pa marrëveshje dhe kjo ishte një goditje e re për kryeministren Theresa May, pasi ajo ka thënë që është shumë më mirë që Britania e Madhe të shkëputet nga Bashkimi Evropian me ose pa marrëveshje në datën 29 mars. Nuk do Theresa May që të shtyhet afati i Brexit, nuk do që Britania e Madhe të marrë pjesë në zgjedhjet parlamentare e Parlamentit Evropian që janë në muajin maj, sepse në qoftë se afati do të shtyhet për te i qershorit, Britania e Madhe do të jetë e detyruar të marrë pjesë në zgjedhjet e Parlamentit Evropian, do të vazhdojë dhe periudha e zgjatjes do të jetë shumë e gjatë nga sa ishte parashikuar. E rrëzuan pra edhe idenë e marrëveshjes pa ujdi, nuk e duan, u rrëzuan me një shumicë bindse. Që do të marrë tani Britania pjesë në zgjedhjet e PS? Tani kjo do të varet nga votimi 20 marsit. Votimi i dieshëm, britanikët, ajo për çka ishin të gjithë një zëri, ishte që duan zgjatje të afatit të Brexit, nuk duan që Britania të shkëputet në datën 29 mars. Por Theresa May do të vë në votim sërish ujdinë e saj në 20 mars. Në qoftë se ujdia do të rrëzohet sërish, atëherë afati i shtyrjes do të jetë shumë i gjatë dhe Britania e Madhe pritet që të marrë pjesë në zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Në qoftë se votimi marrëveshja do të votohet, do të mbështetet nga ligjvënësit britanik nga Dhoma e Komunëve, atëherë afati i shtyrjes do të jetë deri në datën 30 qershor. Edhe Trump është shprehur dhe ka thënë që është një marrëveshje e menaxhuar keq kjo, pra negociatat menaxhuara keq. E ka humbur kontrollin Theresa May të Brexit. Megjithatë, edhe fakti se desha të përmendja çështjen e referendumit ishte shumë e rëndësishme që u vu për votim referendumi, pasi deri më tani nuk ishte konsideruar si një opsion, të paktën në pikën në cilën gjendet tani procesi. Megjithatë, në një zhvillim të papritur dje ishte kryetari i parlamentit i cili tha se do të vihet për votim. Është refuzuar dhe është refuzuar bindshëm, nuk e duan një referendum të dytë, tani në këtë moment do t'i komplikonte edhe më shumë gjërat. Megjithatë, nuk përjashtohet në një moment tjetër. Megjithatë, gjëja është që kaq shumë energji sa është shpenzuar në këto 2-3 vjetët e fundit me Brexit, sa artikuj janë shkruar, sa është folur. Mbi të e gjitha mund të ishte shmangur. Duke që pranverë nxehtë në Britani. Mirë, po tani në Venezuelë. Në Venezuelë aty ka patur zhvillime, aty madje mund të themi që precipitojnë zhvillimet shumë forte dhe situata në Venezuelë ka kaluar nga alarmante në katastrofike, do të thoja. Është një krizë humanitare e vërtet. Pamje shumë të dhimbshme kanë ardhur nga Venezuela këto ditë që tregojnë qytetarët teksa qëndrojnë në radhë për të siguruar produkte bazë që janë buka, orizi, mungojnë produktet, mungojnë medikamentet, por ajo që mungon uji. Që foto nga fotot tona të ditës, kemi patur në fakt në gjithë këto ditët e kësaj jave, njerëz që shkojnë të mbushin ujë në tubacione e çara që kanë rrjedhje. Po ka fëmijë për shembull që shkojnë edhe te ujërat e zeza dhe garda e Bolivarit që mundohet t'i ndalojë sepse ka infeksione, por njerëzit janë të dëshpëruar, duan të pinë ujë në çdo formë tani. E vërtet, dhe ajo çka e ka precipituar situatën është fakti që Venezuela prej më shumë se një javë është pa energji elektrike. Rrjeti elektrik ka një defekt dhe është në errësirë. Kjo ka bërë që jo vetëm të ndihet mungesa e ujit, por situata është alarmante nëpër spitale. Është raportuar në fillim të javës, në fund të javës kaluar, mos gabohem, është raportuar se mendohet 80 foshnje të kenë vdekur si pasojë mungesës elektrike në inkubatorët nëpër maternitet. Ka pasur gjithashtu vdekje të tjera, të cilat shifrat e sakta nuk dihen, megjithatë mendohet që janë shumë të vdekurit dhe ata të sëmurët të cilët e kanë vuajtur mungesën e energjisë elektrike. Është rastësore, Rosalba. Nuk është rastësore. Duket si një dorë ka bërë këtë. Duket, Maduro akuzon Shtetet e Bashkuara, është një sabotazh thot për një komplot, ka sulmuar rrjetin ton thot elektrik Shtetet e Bashkuara për sulme kibernetike, hakera, ndërkaq që Juan Guaido, që është lideri i opozitës, akuzon presidentin Maduro që e ka bërë qëllimisht ka ndërhyrë në rrjetin elektrik. Ka precipituar situata edhe për faktin se Maduro i ka bërë thirrje bandave të armatosura, të cilat njihen si kolektivos në Venezuelë, që të dalin dhe të luftojnë në mbështetësit e opozitës. Është një thirrje alarmante kjo, e cila
premton që do të shtojë edhe më shumë dhunën, ka pasur plaçkitje, akte dhune, është një kaos total në Venezuelë. Ndërkaq që çështja e Venezuelës do të thoja ka përçar edhe Shtetet e Bashkuara Kongresin Amerikan, presidenti amerikan ka premtuar që do të shtojë sanksionet. Megjithatë sa i përket sanksioneve ekonomike nuk ka mbetur më se çfarë t'i bëj Venezuelës, sepse ka pasur sanksione sa i përket naftës, sanksione tregtare, sanksione ngrirje asetesh, nuk ka mbetur asgjë. Megjithatë mendohet që sepse populli ka arritur pikën e fundit dhe nuk ka ku të shkojë më poshtë. E vërtet. Sa do ta shtrëngosh financiarisht, do të ketë që të hajë Maduro dhe familja e tij, por gjithë tjerët janë që tani pa ngrënë. E vërtet. Nuk ka mbetur asgjë, megjithatë mendohet ndërhyrja ushtarake, e cila është një opsion që Trumpi ka sugjeruar prej disa kohësh tashmë që do të ketë mund të ndërhyjë ushtarakisht. Një gjë të cilën nuk e do pjesa Kongresi, nuk e duan demokratët dhe po mendohet që të miratohet një rezolutë që të pengojë Trumpin të ndërhyjë ushtarakisht në Venezuelë. Mirë. Në fakt tash do të kalojmë pak edhe një temë vërtet interesante për të takon dhe Boeing 737, duket që Amerika i ka thënë jo dhe i ka bllokuar. Është problem serioz. Diçka që është e rëndësishme këtu se Boeing është thua marka amerikane e fluturimeve. Po më përfaqësuese. Më përfaqësuese kemi Airbusin nga Evropa dhe Boeing, kështu që kjo është një goditje ekonomike e përmasave katastrofike. Dhe fakti që Donald Trumpi doli dhe njoftoi se do të linte në tokë avionet Boeing 737 Max 8 dhe 9, nuk pritej që Donald Trumpi të dilte, ishte kërkuar nga rregulatorët e aviacionit që kjo gjë të ndodhte, megjithatë vonoi sepse madje Donald Trumpi e tha me shumë dhimbje që do të ndërmerrë një hap i tillë, sepse është goditje ndaj biznesit amerikan. Është goditje shumë e madhe, duke thënë pra se unë kam besim që avionët nuk kanë probleme, megjithatë do të marrim këtë hap derisa të sigurohet, derisa të analizohet software-i dhe ndoshta të ketë azhurnim të software-it. Megjithatë ajo çka duhet thënë është se aksidenti i ndodhur, ajo që shtyu pra autoritetet të marrin një hap të tillë është se janë vënë re gjashmëri me aksidentin e ndodhur në tetor në Indonezi, kur ra një avion Boeing 737 Max i Lion Air, i cili aksidenti ndodhi për shkak se piloti kishte humbur kontrollin e avionit. Ajo që vlen të theksohet me këto avion është që janë prezantuar fillimisht nga Boeing si njërisi. Si njërisi, Boeing synonte të ndërtonte një motor i cili do të kishte konsum më të ulët dhe do të kursente pra karburant. Dhe për këtë arsye, motorët e këtyre avionëve u vendosën më përpara dhe më lart në trupin e avionit se sa ç'ndodh zakonisht. Kjo gjë i bënte avionët të kishin tendencën të merrte turirja e avionit për lart. Dhe kjo gjë lindi nevojën që të vendoset pilotimi automatizuar, i cili në momentin që avioni arrin atë këndin në të cilin nuk mund të vazhdojë më, bën që turirja e avionit të ulet të marrë për poshtë. Dhe kjo ka bërë që ky pilotizimi automatizuar ka ndikuar në aksidentin edhe në të dytin. Edhe në të dytin dhe mendohet mund të jetë një njëjta gjë. Dhe kjo është shumë e rëndë blendi, një software sepse është një defekt. Dhe ajo që është më e rëndë është se thuhet se Boeing ishte në dieni të këtyre defekteve, ishte në dieni që me rastin e parë, janë shqyrtuar, janë analizuar software-et dhe nuk është bërë asgjë. Dhe kjo është shumë e rëndë. Nëse do të vërtetohet, do jetë një goditje shumë e madhe e Boeing, që tani ka humbur 26 miliard dollar kompania e Boeing, dhe pritet që të ketë në treg, dhe pritet që të ketë humbje të ndjeshme, dhe do të dëmtojë rënd edhe ekonominë amerikane. Pritet dalin tani dhe rezultatet e kutisë së zeza, po shqyrtohen nga hetuesit francez. Aty besoj do të jetë gjithçka për të kuptuar dhe për të vënë pikën se ku mund të ishte vërtet defekti. Okej. Jemi në fund, Rozalba, je shumë e nevojshme dhe dobishme për ne, seriozisht sepse është shumë kënaqësi të diskutoj me ju. Këto tema nganjëherë duken shumë të komplikuara, por kur i dëgjon nga ty artikulohen shumë bukur dhe kuptohesh. Sepse dhe Shqipëria është një vend në botë. Patjetër që po. Faleminderit që Shumë faleminderit Rozalba Bedo, zonja Zotrin, falë si lapsi, më shkoj si lapsi, por e falenderojmë Rozalbën për këtë seksion nga bota në një javë që sjell çdo të premte këtu tek ne. Do të rilidhemi sërish me kolegët tanë në redaksinë e lajmeve këtu në A2 CNN për të parë se cili është fleshi i dytë informativ për ditën e sotme. Ju kujtoj se ne hapim programin edhe programacionin në këtë televizion në orën 7, kështu që ky është në fakt i dyti flesh gjatë gjithë ditës. Po, dhe për këtë është i nevojshëm Erioni natyrisht, sepse është ai që na servir informacione çdo ditë. Erion, sërish linja për ty. Faleminderit.
Lulzim Basha ju rikthye çështjes së shembjes së godinës së teatrit dhe u premtoi artistëve se me ardhen në pushtet të Partisë Demokratike do të ndryshojë ligjin për referendumet. Në një takim me përfaqësues të artit dhe kulturës në bashkëpunim me Aleancën në mbrojtjen e teatrit, lideri i opozitës deklaroi se pas projektit për ndërtimin e një teatri të ri është afera e pastrimit të parave të pistat të drogës në Spanjë. Kemi prova të mjaftueshme se afera e teatrit kombëtar është në thelb një aferë pastrimit parave të pista të drogës, kokainës spanjolle. Plot 3.1 miliard lekë është fatura financiare 3 viteve të fundit që ka paguar shteti për gjyqjet e humbura me kompanitë private apo individët. Dëmi në total është edhe më i madh pasi në këtë shifër nuk janë llogaritur vendimet gjyqësore ende të pa ekzekutuara apo vendimet për largimet e padrejta nga puna. Kostoja që shlyhet me paratë e taksa paguesve është krijuar për shkak të gjyqjeve të humbura si rezultati i detyrimeve të prapambetura, ndërprerjeve të njëanshme të kontratave publike të institucioneve shtetërore me kompani private apo pezullimeve të vendimeve administrative. Prokuroria dhe Policia e Shkodrës kanë goditur një rrjet të mirë organizuar që merrej me dhënien e kredive në të zezë jashtë sistemit bankar ose njohur ndryshe si fajde. 11 të arrestuar, 5 të shpallur në kërkim, si dhe 500.000 euro, dollar amerikan, pound britanik dhe lek shqiptar janë disa nga rezultatet e operacionit të koduar Maranaj që goditi këtë aktivitet të palishëm dhe ku morën pjesë 160 forca policore. Shqiptarët vijojnë të largohen masivisht nga vendi. Një raport i publikuar nga Eurostat zbuloi se në vitin 2018 mbi 19.000 shtetas të vendit tonë aplikuan për azil në shtetet anëtare të Bashkimit Evropian. Në listën e Eurostat, Shqipëria gjendet thuajse në të njëjtin nivel me Venezuelën, Turqinë dhe Gjeorgjinë, e pavarësisht numrit ende të lartë të aplikimeve nga shqiptarët. Në krahasim me vitin 2017, raporti thekson se ka një rënje të konsiderueshme të azil kërkuesve. Presidenti i Këshillit Evropian Donald Tusk do t'i kërkojë 27 vendeve anëtare që të pranojnë një zgjatje të periudhës së largimit të Britanisë së Madhe nga Unioni. Këtë njoftoi vetë zyrtari evropian duke folur nga Brukseli, ndërkaq zyrtarë të tjerë të Bashkimit Evropian kanë bërë me dije se shtyrja e Brexit aprovohet vetëm nëse Londra paraqet një plan të qartë veprimi. Ishte gjithçka mbi informacionin. Faleminderit për vëmendje dhe mirupafshim. Super, faleminderit shumë Erion për gjithë informacionin e ofruar. Do të shkojmë tani tek moti zonë zotrin, do të marrim një tjetër pasqyrë të asaj që pritet ndodhi për ditën e sotme në rajonin e Ballkanit e gjithashtu në kontinentin tonë. Për këtë arsye, kolega jon Tanja Porja është sërish këtu me ne për të na informuar ashtu siç duhet me hartat e saj virtuale të kontinentit i shohim. O Tanja. Mirëmëngjes sërish, në fakt zonat jugore të Europës janë në kushtet përshtatshme të motit. Moti kthjell kryesisht në të gjithë zonat jugore të Europës, por nuk është e njëjta situatë kjo për të gjithë ato që janë të interesuar që të udhtojnë sot për edhe gjatë fundjavës drejt Europës qendrore dhe veri perëndimore. Sot veri perëndimi dhe qendra janë me vranësira dhe me rreshje deri intensive shiu, po kryesisht dëbore kjo në zonat qendrore, ndërkohë pjesa më e madhe e kontinentit mbetet në kushtet e kthjellimeve me vranësira kalimtare. Dita e nesërme do të spostoj këtë sistemi vranësira dhe me rreshje nga shiu shndrojnë të gjitha në formë dëbore drejt veriu dhe verilindjes, mbetet pjesërisht qendra me rreshje dëbore, pjesa tjetër, lindja dhe jugu i Europës mbetet në kushtet e kthjellimeve, ndërkohë dita e diel sjell një tjetër sistem vranësirash në brigjet perëndimore, kryesisht veri perëndimore, të cilat gradualisht do zbresin drejt zonave qendrore në pjesën e dytë të së dielës. Përsa i përket tablos termike të Europës, gjatë ditës së sotme do të ketë një rritje të lehtë në mëngjes, por gjatë pjesës së dytë të ditës rritja e temperaturave në jugperëndim dhe pjesë më të madhe të mesdheut zhvendoset drejt Europës juglindore, pra pjesa jugore kalon në temperatura të larta gjatë pjesës së dytë të ditës së sotme, ndërkohë mbetet qendra dhe gjithë pjesa tjetër veriore e Europës me temperatura relativisht të ulta. Nesër kemi një rritje të temperaturave edhe në zonat perëndimore, pra pikërisht aty ku ne presim rreshje do të jenë shqira vetëm në veri perëndim dhe pjesa tjetër dëbor, ndërkohë mbeten të larta në juglindje. Dita e diel sjell një rënje aty ku vjen dhe sistemi me vranësira dhe me rreshje, në brigjet perëndimore sjell një rënje të temperaturave, e cila gradualisht pra do të temperaturat bien me zhvendosjen e sistemit të vranësirave dhe të rreshjeve, pra nga perëndimi drejt zonave qendrore. Presim që maksimumi në zonat jugore të Europës sot, por kryesisht gjatë fundjavës, të shkojë 23 deri në 26 gradë Celsius kjo në jug të Italisë dhe në Ballkan, ndërkohë që maksimumi në rang kontinenti pritet të shënohet në brigjet juglindore dhe lindore të Spanjës,
konkretisht Alicante dhe Valencia me 27 apo 28 gradë Celsius, kjo gjatë ditës së shtunë, por edhe gjatë ditës së diel. Ky është informacioni për rajonin i cili mbetet kryesisht i kthjellët, temperatura relativisht e ulta. Celsius në Alicante. Po. Kështu që mund të marrim avionin edhe të shtunë të dielën të shkojmë në Alicante ose në Valencia. Po mos kishim protestë dhe mund të kishim shkuar, po gjithsesi. Po me qira fjalë do të jemi dhe na dy CNN do të mund ta ndiqni minutë pas minutë protestën e ditës së shtunë gjithë kolegët tanë. Edhe ne gjithashtu do të jemi këtu për ta mbuluar sjellat tek ju. Tani një pasqyrim i trafikut shumë shpejt dhe pastaj do të lidhemi me redaksinë e sportit edhe një herë. Por shohim tani se cilat janë situatat në rrugët e Tiranës, zonën Zotrin. Mund shikoni se mbi Zotron tani Portokallia dhe e Kuqja është rruga Teodor Keko apo Unaza e Re, e cila duket e ngadalë, sidomos dalja e Tiranës, pra, mbasi kaloni përrojën e Lanës deri në rrethotullimin e Shqiponjës, është shumë e ngadalë dhe e ngjeshur. Rruga e Durrësit ka vështirësi në të dyja krahët. Don Bosco është veçanërisht e ngadalë kur mundohet dalë në Unaz, pra. Gjithashtu pjesa e sipërme e Unazës pranë bulevardit Zogu i Parë, stacioni i trenit, ka ngadalësim ka edhe rruga e Dibrës, zbritja nga Kino Studio, sidomos në qendrën spitalore universitare Nën Tereza, zona e Xhamllikut, ku është linja e Porcelanit dhe rruga Hoxha Tasim drejt qendrës së Tiranës është ngadalë në të dyja drejtimet, edhe në ngjitje edhe në zbritje, dhe gjithashtu ka ngadalësim tek rruga Elbasanit, ku ajo preket me Unazën, aty ku është pra tradicionalisht kemi thënë këndi i lojrave dhe ka trafik aty, ka trafik pak edhe në ngjitje drejt Saukut, mbasi kaloni rrethotullimin e Saukut, pra në jug të Tiranës. Këto janë çfarë mund të themi nga trafiku në këto momente. Okej, mirë, në rregull, tani është momenti për të lidhur sërish me studion e lajmeve. Kemi atje Kristin, i cili na jep të tjera informacione që kanë të bëjnë sidomos me kombëtaren shqiptare. Atëherë Krist, linja për ty. E vërteta Olona, rikthehet kombëtarja shqiptare, trajneri përfaqësueses shqiptare të futbollit Kristian Panucci ka zbardhur listën e lojtarëve të grumbulluar për 2 ndeshjet e para të kualifikuesave të Euro 2020, ato ndaj Turqisë dhe Andorrës. Mes 22 futbollistëve të thirrur ka edhe prurje të reja siç është Kristi Qose, mes fushorin 23 vjeçar, i cili luan në Slovaki. Në repartin ofensiv rikthehet Armando Sadiku, i cili prej disa muaj ka lënë pas dëmtimin që e mbajti jashtë fushave në Ligën e Kombeve. Trajneri italian ka zgjedhur të lërë jashtë lojtar si Manaj, Ndoj apo Lenjani, të cilët kanë bërë paraqitje të mira në klubet përkatëse. Megjithatë, Panucci do të sqarojë çdo vendim të tij në konferencën e ditës së diel, atëherë kur do të nisë edhe grumbullimi i përfaqësueses shqiptare. Mirë, flasim pak për kampionatin shqiptar të futbollit. Bojkoti i gjyqtarëve pas dhunës në ndeshjen Kamza Laçi bëri që java 25 të mos luajë në datën e caktuar, ndërsa Kupa e Shqipërisë u zhvillua si normalisht. Megjithatë, për të rekuperuar javën e prapambetur, Federata Shqiptare e Futbollit ka bërë ndryshime në kalendar. Kështu, ndeshjet e kthimit të turit çereffinal të Kupës së Shqipërisë do të zhvillohen në datën 3 prill, ndërsa gjysmëfinalet më 24 prill dhe në 8 maj. Finalja e Kupës do të luhet në 2 qershor. Kështu java e 36 e kategorisë superiore, që ishte parashikuar në datën 25 maj, do të zhvendoset në datën 29 maj, duke e bërë këtë të fundit me kampionatin vetëm 3 ditë diferencë. Në shortin që do të mbahet si gjithmonë në Nyon të Zvicrës, goglat mund të rezervojnë finalet të parakoshme. Barcelona, Manchester City, Liverpool dhe Juventus i druhen përballjeve ndaj njëra tjetrës, duke parë performancën e mirë të gjithë secilës. Në raundin çerek final rrezikohet edhe një përballje derbi e skuadrave angleze, duke qenë se të katërta klubet kanë arritur të kalojnë në fazën tjetër. Një gjë e tillë nuk ndodhte prej vitit 2009. Një dekadë ka kaluar edhe nga era e fundit kur Real dhe Atletico Madrid nuk ja dilnin në çerek finale. Në 2009-ën ja dilnin të kualifikoheshin edhe portugezët e Portos, ndërkohë që trofeu do të fitohej nga spanjollët e Barcelonës. Mirë, këto ishin zhvillimet edhe për këtë segment sportiv, ne do të shihemi pas pak. Rregull, faleminderit Kris për informacionet që na solle dhe tani do t'ju lëm sërish në shoqërinë e fotove të një dite më parë dhe më pas do të jemi së bashku, jemi në pritje të Agim Baçit për të folur për librin e javës, i cili është Kurët e vetmisë të Tom Cookës. Po, kemi në fakt Kishte libri i dytë i le ta quajmë miku tim, miku tënd, kolegu ton Enkel Demi, i cili zgjodhi
pseudonimin Tom Kuka për të hyrë në rrugën e letërsisë, në librin e parë ai kishte hidhe mbi kaldrëm, është një histori në Tiranë, ndërsa kjo e dyta na çon tek rrënjët e Kelit në Çamëri. Dhe është një histori e Çamërisë për cilën do të flasim pak më vonë në program bashkë me kritikun ton letrar Alin Baçi. Po, por do të kemi natyrisht edhe përmbledhjen e një jave të ngjeshur me politikë. Do të kemi producentin Dorian Kodra për të bërë, le të themi, për të vendosur disa pika mbi i në çështjet e politikës, këto dhe të tjera, natyrisht edhe rrjetet sociale me Erionin. Presim pra për të ardhur tek ju në Dita Jonë. Rikthehemi mbas pak, kemi shumë për t'i treguar akoma. Jemi sërish së bashku në transmetim të drejt për drejt, unë aty CNN, unë jam Aulona Mingan bashkë me kolegun Blendi Sale. Unë jam Bradley Cooper. Jo, ti e Blendi Cooper. Por kemi një tjetër e, kemi atë që na e zbukuron të temi mëngjesin, na e zbukuron, edhe na e bën na informon, klikon në rrjetet sociale, gërmon. E kemi shok, shkurt më, e kemi shok. E kemi shumë shok. Prandaj themi fjalë të mira, apo jo? Po, Erion. Ja ku jemi. Shikoj që e ke bërë gati me njëherë një status në... Po, patjetër, sepse mezi e prisim këtë status, ishte një ndër statuset që ndodh gjithmonë pas çdo aksioni të policisë, por do shohim edhe diçka tjetër, një klauzul, por se gjithmonë ka diçka që duhet thënë në fund. Dje ka pasur një aksion policor me 160 policë, një super aksion, le ta themi kështu, sikurse është shitur edhe nga ministri, por nga kryeministri më vonë, gjithashtu për kapjen e 11 personave në Shkodër, të cilët jepnin para me interes, ose njohur ndryshe në gjuhën e përditshme si fajde. Dhe çfarë ndodh? Përveç se janë arrestuar 11 persona, 5 të tjerë janë shpallur në kërkim, 500.000 euro janë sekuestruar, madje dhe shumë monedha të tjera në valutë huaj, përfshi këtu edhe lek shqiptar. Ministri i Brendshëm Sandër Leshaj nuk ka hezituar të shkruajë më njëherë në rrjetin social Twitter që Maranaj për një Shkodër e Shqipëri të lirë nga krimi, policia e shtetit dha sot një tjetër goditje madhore kundër krimit, thot ai, të organizuar dhe financave të tij. Ky sukses motivon më tej policinë dhe qytetarët për të vijuar së bashku përpjekjen për Shqipërinë europiane. Menjëherë, në këtë moment nuk nguron edhe një tjetër nga komentuesit që t'i thotë sot ministrit, më falni. Le të presim edhe 48 orë sa të bëhet vlerësimi i masave në gjykatë, zoti ministër, thot. Mos u egzaltoni shumë se më shpesh këto operacionet e mëdha po na dalin tullumbase që shfryen shpejt para ligjit dhe zbatimit të rigoros të tij. Presim. Ky ishte një aksion që ja vlente të vlerësohej, një vlerësim që e ka dhënë menjëherë edhe kryeministri nëpërmjet një tjetër postimi në rrjetin social Twitter. Zoti Rama shkruan ndër të tjera se kjo ishte një ndër arritjet më të mëdha të policisë. Regjia, ju lutem, më ndihmoni me statusin e zotit Rama. Rama shkruan përshëndetje dhe përgëzime të gjithë forcave policore që u angazhuan në super operacionin e Shkodrës, duke çmontuar dhe çuar prapa hekurave një grup kriminal keqbërësish. Sot Shkodra është më e qetë, më e sigurt se asnjëherë dhe policia e shtetit çdo ditë më efikase. Respekt për sa i përket policisë së shtetit dhe punës që ata bën në lidhje me këtë operacion. Por këtu mbyllet çështja e operacionit të Shkodrës. Le të themi ky është i dyti operacioni i madh në Shkodrës pas Bajrave, që ishte një jahun e madhe asaj kohe për çështjen e policisë. Pati pastaj luftë politike, shkëmbime, akuzash dhe kundër akuzash ndërmjet palëve Partisë Demokratike dhe asaj socialiste për përfshirje të Bajrave me një ministër të asaj kohe, ministrin për Evropën dhe punën e jashtme Ditmir Bushati dhe lidhjen me to, por këto u shuan dal ngadal. Se mund të them diçka që mua më bën përshtypje, ajo çfarë unë vëre është ka një lloj, nuk e di fjalën tonë, po patronizim me policinë. Heri thuhet bravo, heri thuhet shumë keq policia sot, shumë mirë policia sot, shumë keq policia sot, shumë mirë policia sot. Dhe kjo në vetvete për policinë nuk është aq, domethënë sepse nuk e di, po në vetvete fakti që ti thua bravo bravo apo keq është e ngre veten kaq shumë me policinë e shtetit, ose në të njëjtën kohë e zvoglon kaq shumë policinë e shtetit, sikur të ketë nevojë për këto përkëdhelje apo qortime. Dhe unë nuk e shtoj asnjë gjë kësaj që sa më the. Aulona jo. Jo. Do ndalemi tek të tjera zhvillime, ju lutem kalojeni këtë pjesë sepse nuk ka asgjë këtu, është thjesht profili i ish kryeministrit Sali Berisha, por ajo që ka rëndësi është një ndër postimet e tij që ka bërë gjatë ditës së dieshme, sikurse mund të jemi njohur edhe nëpërmjet edicioneve informative në A2 CNN. Tani më është bërë e qartë që dje ZDF, kanali gjerman, ka pasur një kronik për sa i takon Shqipërisë, zhvillimeve, avancimit të saj për sa i përket reformave që duhet të kryej për në Bashkimin Evropian. Në artikullin e saj, ajo ndalet ndër të tjera për punën me krimin e organizuar, ku përmend që faktikisht Italia është një ndër të partnerët që po e ndihmon shumë Shqipërinë për sa i takon trafikut të narkotikëve në detin Adriatik. Ndër të tjera flitet edhe për kauza
që sikurse e thot kryeministri dhe ka të deshifruar në shqip, madje flitet për një reportazh, thot ai që është kushtuar dhe akuzave ndaj Samir Tahirit për trafik ndërkombëtar droge. Media ka sjellë rastin oficerit antidrogës Dritan Zagani që i duhet të jetojë jashtë vendit, ku e ka cituar atë teksa thot më kërcënoi jetën mafia në vendin tim. Pra është një kronik, le të themi, që nuk tregonte vlerat e mira për Shqipërinë, por ato probleme që e bëjnë këtë Shqipërinë tonë të vogël të duket keq në syrin e botës. Dhe kjo mjaftoi që ish kryeministri ta shpërndai në faqen e tij në Facebook edhe të thotë që tani kjo është një tjetër gjë që i shkon pas Shqipërisë dhe jehonës së keqe që kemi bërë ne me këtë qeveri, thot ai, duke akuzuar gjithmonë kryeministrin Edi Rama si fajtorin e vetëm të saj. Por do të mbetemi sërish te kryeministri në një tjetër status. Ai ka bërë të ditur gjatorëve të vona të mbrëmshme dhe një përgjigje dhe një arsyetim të tij për sa i takon dorëzimit të mandateve nga ana e opozitarëve dhe në përgjigje ndaj ndërkombëtarëve. Zoti Berisha shkrua ndër të tjera, ju lutem a gjeni pak, duhet ta keni tek një ndër statuset e kisha të hapur aty. Shkruan si përgjigje arsyet pse atyre ju desh që të dorëzojnë mandatet dhe thotë që një ndër punët që ne e morën parasysh që në fillim ishte që nuk do kishim mbështetjen e ndërkombëtarëve për vetë faktin sepse e dim shumë mirë që ndërkombëtarët nuk janë ata që janë pro dorëzimit të mandateve, por sikurse na e kanë bërë me dije gjithmonë, jemi ne që çdo shqetësim tonë duhet ta adresojmë në institucionet përkatëse dhe parlamenti është një prej këtyre dhe është vendi që i takon opozitës që të bëjë oponencën e saj ndaj qeverisë. Por ndër të tjera, thot ai, ne nuk duam që të prishim të imazhin e Shqipërisë sikurse është prishur gjatë këtyre viteve dhe sikurse neve, ju lutem regjia, postimi i fundit që zoti Berisha ka bërë në rrjetin social Facebook. Kështu që mjafton ta kërkoni në profilin e tij dhe është i pari që do ju dalë i listuar. Ndër të tjera i thotë që ne kemi marrë parasysh të gjitha sapo e kaluat. Ja ku është. Është këtu mjafton që ta hapni. Zoti Berisha ndër të tjera thotë që po diskutohet kjo çështja e dorëzimit të mandateve. Ju lutem klikoni të shikoni më shumë. Si përfundim, thot ai, protesta historike e opozitës nëpërmjet mediave të mëdha po fiton medjen dhe zemrën e komunitetit ndërkombëtar dhe ka damkosur narkoshtetin e regjimit të kakistokracisë, duke i referuar kjo edhe reportazhit që ishte nxjerrë nga ZDF pak orë më parë, të cilin ai është shpërndau në faqen e tij dhe në profilin e tij në Facebook. Ka dhënë një koment aty që i ka shpëtuar Tanja Porjas për një tsunami të datës 16 mars. Me qenë se jemi te tsunami dhe mirë bëre që e lidhe këtë gjë, do kalojmë tek një status i Petrit Vasilit gjatë ditës së dieshme në Facebook që ka të bëjë me festimet e 14 marsit, sepse ai referohet këtij tsunamit, këtyre shirave me gjyma që do të binin në Tiranë për të ndaluar festimet e ditës së verës. I pabesi dhe i pashpresi, shkruan zoti Vasili, që i vodi Tiranës festën e verës. Tirana ka njohur edhe pushtues, thotë, edhe ordiner, edhe të pavler, edhe të pashpres, edhe të pabes, por të tillë që t'i grabiste dhe festën Tirana s'kishte parë kurrë. Shiu imagjinar i lagu tru të pabesit dhe të pashpresit. Shiu imagjinar ishte thjesht jarga me cilën i pashpresi dhe i pabesi lëpin qeverinë e drogës dhe të kriminelve. Një i tillë i pabes dhe i pashpres që shet kryeqytetin dhe vendos të vjedhë dhe festat qytetarëve të Tiranës, nuk u duhet hiç atyre. I pabesi dhe i pashpresi i tratoi qytetarët e tij dhe nuk ka ahenxhie apo cingjie politike artistike që mund t'i mashtrojë dot ata. Qytetarët e Tiranës nuk do të harrojnë kurrë të pabesin dhe të pashpresin, që guxoi të vjedhte dhe të shiste edhe festat. Dhe ky është kryebashkiaku, ndaj të cilit sikurse kemi vënë re edhe në statuset e mëparshme të zotit Vasili, sikurse unë ja bëra pyetjen atë ditë që ishte i ftuar tek Dita Jonë përse duhet jeni kaq i vrazhd, ndoshta edhe në fjalorin që përdorni, tha nuk është vrazhdësi. Është thjesht sarkazm që unë përdor. Le të vazhdojmë sarkazmin, dakor. Kështu që le të shpresojmë që kjo ishte një pjesë e sarkazmit, por për ta mbyllur tani me këtë pjesën paksa humoristike dhe për të trajtuar problemet e Shqipërisë tonë të vogël, ndoshta disi me humor, ka pasur një meme të postuar online kohët e fundit, por që është risjell në vëmendje nga ish kryeministri Sali Berisha gjatë ditës së dieshme, që ka të bëjë pikërisht me linjën shqiptare të aviacionit Air Albania. Ishte mjaft domethënë se kjo meme, ku janë njerëzit në shkallët e avionit dhe shkruhet pasagjerët në Rinas duke pritur Air Albania.
Në fakt, vërtet po e presim të erë Albania. Jemi duke pritur. Krua një iluzion shumë i bukur, ndoshta mbasi do t'japim kohë, nuk e di se si. Mesa duhet të presim, e gjitha që mund të bëjmë është të presim. Por ajo kam përshtypjen është një punë artistike e njëri prej artistëve shqiptar në të vërtetë. Ajo pritja dhe ka të bëjë me emigrimin dhe me integrimin. Patjetër që po. A është një foto që është përdorur më parë. Pastaj është përdorur edhe për ta ironizuar Air Albania. Dhe për ta mbyllur. A i dini ju ku ndodhet presidenti? Sepse u bën gjithë këto ditë këtë javë që nuk po gjeja një postim të tij në rrjetet sociale dhe po bëhesha merak dhe ju e dini që unë atë e sjell gjithmonë në vëmendje teksa sjell këtë rubrikën e rrjeteve sociale. Ne mos gaboj dhe në shtyp para 2 ditësh është hedhur kjo pyetje në një nga artikuj që kemi lexuar, ku është presidenti? Dhe ku ndodhet presidenti? Në Baku. Në Baku të Azerbajxhanit, ai merr pjesë atje në forumin e 7 botror. Dhe në fjalën e rastit që ka mbajtur atje, sikurse shkruan edhe vetë në rrjetin social Twitter, nënvizoi se pas luftës së ftohtë, Shqipëria me vullnet ndryshoi me 180 gradë politikën e saj të jashtme, me ambicien e qartë për të bashkuar aleancës perëndimore në NATO dhe Bashkimin Evropian. Interesat kombëtare, shkruan presidenti, të Shqipërisë janë shërbyer dhe ruajtur më së miri në këto organizata shumë palëshe. Ajo ishte 30 vjet më parë, kur ne vendosëm të bashkohemi Bashkimit Evropian. Shumë mirë. Dhe vazhdojmë ta aderojmë. Po pra, mirë. Faleminderit për gjithë informacionin e përcjell përmes rrjeteve sociale. Këtu me ne në studio ishte kolegu Erion Dushi, zonja Zotrin, që na ndihmon me këtë segment Dita Jonë. Ne kemi hedhur një pyetje sot në Dita Jonë, ajo është nëse ju keni apo keni patur një kafshë shtëpiake dhe si quhen ata? Po. Kemi disa prej përgjigjeve. Kanë ardhur disa, për shembull, Adelaida thotë, kam patur vetëm mace dhe janë një dashuri e vërtet. Sa duket është njësoj si ty. Por kemi edhe dikë tjetër, Drita, që thotë, kam patur edhe qen, edhe mace bashkë dhe jetoni shumë të lumtur me njëri tjetrin. Është ai nganjëherë ishte pak mit kjo që mund të rinë. Po, mund të rinë, kemi parë ka plot video për shembull të kafshëve se si sillen me njëra tjetrën tani që do qarkullojnë në rrjetet sociale, njerëzve u bie që të shikojnë, si mace bashkëjetojnë me qen apo të tjerë. Të lexoj dhe statusin një kolege tonë është Aurora Sulçe, e cila thot kam një qenushe dhe është një mrekulli. Aurora sapo e ka marrë dhe ka bërë pjesë të familjes së saj dhe duket që është shumë entuziaste dhe jam e sigurt që do ta trajtoj dhe shumë mirë natyrisht kafshën e saj. Mirë Aurora, faleminderit. Po, ka Aurora, ka një qen, një qenushe më saktë. Mirë. Është biznes? Po, me qëra fjala ndiqen e Aurorën në A2 Business, unë A2 CNN. Dakor. Tani do të flasim për Gurët e vetmi, zonja Zotrin, libri i dytë nga kolegu ynë Enkeldemi nën pseudonimin letrar Tom Kuka. Ky është, po lexoj pak nga shpina e librit, ku thotë, kjo është një prallë nga e kaluara me djem gjaknxehtë dhe vajza lozonjare, me valle ndjellse dhe shtjella kumtesh që nxijnë në lulet dhe lotojnë gjak. Bashkë me ne këtu në studio është kritiku letrar Agim Bashi, i cili na ndihmon që të flasim për këta libra e të kuptojmë sepse duhet t'i lexojmë. Mirëmëngjes. Jeni mirë? Kënaqësi që ju kemi midis nesh. Atëherë flasim për librin e një kolegu në fakt, edhe një libër vërtet interesant, me shumë fakte interesante, flet për atë që ai ka mjaft për zemër si temë kur bëhet fjala për çamërinë. Na jep 2-3 arsye, pse do ta lexojmë në këtë libër Gim? Keldemi nuk i rezistoi Tom Kukës, e tregoi që ishte pasativ. Dhe në fakt do kuptoj edhe më shumë me këtë libër për shkak të polifonisë çame që mbar gjithë libri. Ta themi polifonisë, ajo që është e veçantë tek ky libër është dhënia e shumë ngjyrave të jetës, të mbijetesës, të mënyrës si ndërtuan atë edhe ikjen, edhe jetën, edhe raportin mes tyre, atë raport të brisht me fqinjet, pse ju deshën tik nga vendlindja. Ka shumë ngjyra, është i rëndësishëm për gjuhën, edhe duket që e ka mbajtur goxha mirë dhe do të vlerësuar Kelly për atë ndjeshmërinë, ka dhënë gjithë. Pra dialogu është si çamve, pra është dialog që ruan kolorin e gjuhës çame, fjalë që nuk përdoren, po themi në të folurën e përditshme sot, por është një lloj muzeu lëvizjes i gjuhës çame dhe i traditës tyre dhe i mënyrës se si ata kanë komunikuar dhe i atyre dialogjeve, asaj botës, por gjithsesi, e ka një lloj letësie magjike, është munduar të fusi, kuptohet, është një lloj kështu si frymzuar nga Markezi, domethënë që 100 vjet vetmi që ndërtonte, ndërsa nënzisja është ajo
Ursula, po themi. Ursula matriarkja e gjithë historisë, domethënë, se si rrotullohen gjërat rreth saj, domethënë. Ajo e ka nisur edhe libri nis me raportin ku kjo kujton vdekjen e çoqit, në fakt në fund fare është ikja nga kjo botë, por mes dy kufive ka shumë jetë. Ka shumë jetë dhe kjo bën të veçantë këtë lloj rrëfimi. Tash sjell një pasqyrë shumë të rëndësishme të atij komunikimi dhe duhet vlerësuar Keli që ka arritur të duket që ja ka plotësuar amanetin atyre gjyshes për ta përçuar atë do gjë. Kjo është natyrisht për të është diçka personale gjithashtu, por do të pyesja. Në udhëtimin e Kelit si letrar, nga libri i tij i parë, Hidhen mbi kaldrëm tek gurët e vetmis. Çfarë mund ta thuash? Vren ndryshim tek Keli si autor? Ky si libër është duhet të thënë që edhe për nga vlera artistike është diçka më argër, edhe për shkak se dhe Hidhen mbi kaldrëm nuk ishte një libër i keq, ishte qëllimi i mbar. Jo, ai e kishte atë çelësin e dur, por gurët e vetmis janë të mbështetura në gjëra të cilat duket sikur Keli i njeh edhe më mirë, ose i ka patur më të brendshme. Dhe që janë prapë një lloj raporti sepse kanë bënë me një komunitet shumë të rëndësishëm që ka historinë e vet, ka atë raportin e vet që vazhdon ta mbajë gjallë, domethënë, duke kërkuar një lloj amaneti dhe libri në fakt vjen në këtë lloj vazhde. Dhe është shkruar me një gjuhë të lehtë, domethënë të këndshme, kështu që lexohet, e mban fillin e asaj. Sa e ndihmojnë në fakt perceptimin e historisë libra të tillë të cilët e vendosin atë në qendër të vëmendjes? Dhe aq më tepër kur vim pastaj edhe nga njerëz si Enkel Demi që i përket le të themi çamërisë dhe se thua që e jeton në vetë parë dhe e di se çfarë kanë kaluar ata. Letësia edhe pse s'ka qëllim historinë është vetë histori, domethënë dhe nuk është rasti për shembull që sot në shumë universitete të botës letësia e krahasuar është shumë e rëndësishme dhe shumë historian i referojnë letësisë për të zbuluar për shkak të ndjeshmërisë që kanë dialogjet, edhe dokumentat janë shumë të thata, i referojnë letësisë për të shpjeguar shumë gjëra të një kohe. Kështu që kjo lloj polifonie që vjen në këtë lloj romani është edhe një lloj historie, ose është një lloj bashkangjitje e gjërave historike që ne duam t'i kuptojmë më mirë për shkak se mund të kemi dokumentacion, por duke lexuar një lloj komunikimi ku dialogu, ku janë ato mënyra se si drejtohen njëri tjetrit, mënyra se si e duan jetën, domethënë ka shumë gjëra të cilat të bëjnë të mendosh që është një libër që do të ndihmojë ato që duan sidomos ato që duan ta njohin këtë lloj jete, këtë lloj komuniteti, këtë lloj veçantie. Dëshuar asaj që Olona më thoshte, çfarë mendoj se ky libër sjell gjithashtu, është se ne flasim për çamërinë, çamëria sot është edhe temë politike po duash, midis Greqisë dhe Shqipërisë e gjithçka, por flasim për një gjë të fiksuar në kohë. Çamëria, dëbimi i tyre, gjithçka, masakrat që ndodhen, por në këtë libër çamëria është e gjallë. Çamëria këtu çamët pinë raki, kërcejnë, dashurohen, bëjnë punë të shtëpisë, bëjnë tregti, pra na çon në çamërinë siç ishte, kur ishte ende një pravdë e kaluar. Absolutisht, pra ti e përjeton në çamërinë siç do të ishte në të vërtetë. Tash kjo është meritë e Kelit që ka arritur ta krijon atë atmosferën, edhe ngjarjet që fillohen para luftës së dytë botërore, domethënë para se të ketë ndodhur ajo ku janë akoma në lindje ku ku djali vërtet mbaron shkollën në Elbasan, po kthehet në vendindje, fillon tregtin, në mënyrën se si e kanë menduar, pra jep një Shqipëri ku si ishin të marrë këto formate të këtij raporti politik. Si për të zgjuar gjithë që kjo është e gjallë dhe çfarëdo që të themi ne, edhe po nuk e zgjidhim politikisht, kjo do të mbetet domethënë një ngjarje, një histori, një gjë shumë e rëndësishme për këtë lloj komuniteti, po edhe për mbar shqiptarët, sepse gjithsesi na shikojmë vetveten në kjo është një pjesë një copës e jona që është shkputur vërtet, por që nuk është jashtë së tërës. Dhe unë them që është një roman që e jep atmosferën dhe kushdo që ta lexojë do të ndihet mirë aty në atë lloj polifonie ngjyrash që Keli ka arritur ta jap herë me trinj e herë me të moshuar, herë me jetë, herë me vdekje. Domethënë sepse shpesh vërtet ai vërtet nis me Avdulin që vdes teatrin e Abedinit, por ai her pas here I kthehet sepse duket sikur gjithë ato amanetet edhe nënzisja I merr nga I shoqi që ka vdekur dhe atë e ka si shtys dhe ai sikur flet me të vazhdimisht. Ne dim se dy janë, domethënë dy janë shtysat më të mëdha të njeriu, vdekja dhe dashuria, domethënë
Kështu që Erosi dhe Tanasoti, në këtë lloj pike, edhe në këtë lloj libër ato Kelly ka arritur ti sjellë si në një lloj vallëzimi të dyja, domethënë. Sa ndihmon fakti kur sjell fakte tilla historike që shkrimtari është gazetar? Është ky një plus? Shiko, gazetaria të ndihmon që të merresh me fjalën në mënyrë tillë që të heqësh ato fjalë të tepërta pastaj kur shkruan në letërsi. Ka shumë shkrimtarë që vinë nga gazetaria, domethënë edhe Marquez ka ardhur nga gazetaria, edhe Hemingway ka ardhur nga gazetaria, dhe ka shumë që kanë ardhur nga gazetaria, por ndonjëherë rrezikon pastaj të bëj të humbas atë befasin, për shkak se gazetaria është konsum, domethënë dhe rrezikon të kërcënojë tek ajo elementi i letërsisë si të tillë, pa të të mbajnë në magjinë e fjalës, pa patur nevojë të që ti dhe duhet ta njohësh ngjarjen siç bën gazetaria, që duhet të kesh përditshmërinë. Do thonë këta se gazetarët janë fakt shkrimtarë, veprat e cilëve vdesin çdo ditë. Do të shkruash një tjetër gazeta hidhet dhe. Por komplimenti më i bukur pastaj e bënte Marquez që thoshte që gazetaria duhet të jetë një letërsi e shkruar me nxitim. Po kjo ishte komplimenti më i. Po kjo ideja e të shkruarit me pseudonim, si të duket duket një gjetje nga Enkeldemi, ndoshta do të kishte qëndruar deri në fund këtij pseudonimi. Me sa di unë Kelly e ka bërë këtë nga pasiguria ose një lloj modestie që ka dashur të bëjë që meqense u bën shumë gazetar shkrimtar, po e le edhe unë këtë me sa kam parë, po. Unë do doja në fakt të rezistonte, por ndoshta do të kishte një ai misteri mbase. Po ju vun shumë vend ndër të cilët dhe unë për ta gjetur, me thënë të drejtën, unë isha njëri ndër ata që kërkonin ta gjenin, por në bisedën që kam pasur me Kelin, meraku ishte se ta lexoj një libër me emrin e Enkelit në kopertinë, duke qenë mik i tij, mund të ndikonte në mënyrën se si do ta perceptojë. Ai thonë se doja që njerëzit ta lexonin pa u ndikuar fare nga fakti që unë njoh shumë njerëz është në Tiranë edhe nuk doja që ta lexonin ashtu. Po në librin e dytë njeh më shumë. Jo, dhe unë do të kisha dëshirë që të kishte rezistuar Enkeli me këtë pseudonim, do të kishte krijuar shumë mister dhe kam përshtypjen që mjaft autorë edhe nga eksperienca ndërkombëtare kanë thithur shumë lexues dhe kanë bërë shumë kurioz. Ka shkrimtarë që cilëve ju është harruar emrin vërtet për shkak të emrit letrar, domethënë. Edhe ajo është. Mark Twain për shembull asnjë nuk e din emrin e vërtet shumica, nuk e din fare që bile është pseudonim. Po, ashtu është. Ose Molieri që Jean Baptiste Poquelin. Duhet shumë pak vetë e din. Pra, edhe kjo është. Edhe Eminem është Okej, mirë, pra ky është libri që ne ju sugjerojmë për këtë fundjavë, Gurët e vetmisë, Tom Cooka, po në fakti gazetarit Enkeldemi, do të ishte mirë ta shfletonit dhe ta lexonit gjatë kësaj fundjavë, një ide e mirë. Është një libër i mirë. Libër i mirë, shumë mirë. Ai përshëndesim Kelly me atë rast. Faleminderit që ishte me ne. Çikënsi. Faleminderit Takim Baçit, kritikut letrar që na bashkohet prandaj për të folur për librat. Ne do të marrim një ndërprerje shumë të shkurtër publicitare, në anën tjetër të së cilës do të diskutojmë për më shumë politik. Do të kemi këtu me ne edhe producentin Dorian Kodra nga 2CNN që do t'u jap kuptim ngjarjeve të kësaj jave. Flasim pak edhe për atë protestin që pritet të ndodhë nesër. Rikthehemi. Jemi sërish së bashku në këtë momente të fundit të emisionit tonë, është ditë e premte sot, po e besoja, po, është e premte sot. Kemi edhe 15 minuta, pak më shumë. Kemi. Ndërkohë është momenti tani për të rimarrë dhe për të përsëritur gjithçka për sa e kon motit, sepse na pret një fundjavë dhe ndoshta shumë prej jush mund të jenë zgjuar në këtë moment. Tanja është në dispozicionin tuaj për të dhënë informacione dhe për të kuptuar se si të organizoni fundjavën tuaj, që me sa duket Tanja do të jetë një fundjavë ideale. Po patjetër, duke qenë se kemi vetëm 15 minuta në dispozicion për emisionin dhe është fundjavë do të jetë e bukur dhe unë shumë shkurt do të them që gjatë ditës së sotme, por të shtunë dhe të dielën, moti do të dominot nga kthjellimet në të gjithë territorin, vranësia të vite kalimtare, kryesisht në zonat malore në pjesën e dytë të ditës. Ajo çfarë vlen të theksohet është se pas një rrënje prej 2 gradësh të temperatura në mëngjesin e sotëm, kjo për shkak të kthjellimeve gjatë natës, mezita e sotme sjell një rritje me 2-3 gradë, vijon në rritja më ndjeshme gjatë së shtunës, një rritje më lehtë të dielën, pritet që sot në mezit të kemi 16-17 gradë Celsius maksimumi në zonat të ultërësirës, ndërkohë dita e shtunë dhe e diela do të rrisin ndjeshëm temperatura, duke bërë që vlera më e ulët në rang territori të shënojë 3 apo 4 gradë në zonat lindore, ndërkohë që presim nga 7 në 11 gradë në zonat të ultërësirës, kjo gjatë mëngjesit të së shtunës dhe të dielës, ndërkohë mes dita e nesërme por edhe e diela, pritet që
të shënohen 17 deri në 19 gradë Celsius në zonat malore, por mbi 20 gradë, presim 22 apo 23 gradë Celsius, kjo në zonat e ultërësirës, moti mrekullueshëm, sot në vijim e shtuna dhe dita e diel. Shkurtimisht, ky është informacioni i motit dhe të gjithë shikuesit e A2CNN një fundjavë të mbar. Shumë faleminderit, Taja, me të vërtet është një fundjavë ideale. Mirë, do të shikojmë pak trafikun në këto momente, zonë zotrin do t'ju tregojmë hartën e kryeqytetit dhe siç Google sinjalizon lëvizjet në Tiranë në këto momente, po të shikoni dominohet praktikisht e gjithë linja e rrugëve të qytetit me ngjyrën portokalli dhe të kuqe, sidomos e vështirë është në rrugën Teodor Keko, unaza e re dalja, pra drejtimi drejt Durrësit, po themi largimi nga Tirana, gjithashtu Dritan Hoxha ka ngandalësime, ndërsa i afrohet rreth rrotullimit të Shqiponjës, rruga e Durrësit, në të dyja krahat e saj, por sidomos në dalje të Tiranës, pranë gjimnazit Qemal Stafa ka trafik, është gjithashtu me shumë trafik rruga e barikadave dhe unaza e sipërme, ndërsa shkon drejt tregut industrial, sidomos Britja dhe Don Bosco, po pak më mirë se pak më herët, kur po e shikonin. Gjithashtu e ngarkuar është zona e, po themi, rruga e Dibrës, zbritja nga Kino Studio, rruga Hoxha Tasim, ndërsa zbret drejt qendrës dhe unaza në zonën e Ministrisë së Jashtme, pra nga Bryli drejt rrugës Elbasanit ka ngadalësime në këto momente. Kjo është edhe situata e trafikut në kryeqytet në këto çaste. Okej, ora është 8:30, kështu që kuptohet edhe lëvizja. Dakor, mirë, tani shkojmë për herë të fundit në studion e lajmeve, kemi atje Kristin për të marrë të tjera informacione për shtakon sportit të fundit për këtë ditë të premte. Kristin, ja për ty. Të vërtet do të shohim një miks zhvillimesh të fundit nga sporti në këtë hapësirë të tretë. Domenico Tedesco nuk është më trajneri Schalke 04. Drejtuesit gjerman kanë shkarkuar trajnerin pas humbjes turpëruese 7-0 ndaj Manchester Cityt në ndeshjen e kthimit në Champions. Ky është vendimi i marrë nga krerët e klubit, teksa Schalke duhet të shpëtojë sezonin pasi ndodhet të buzëgreminës vetëm 4 pikë larg rënies një kategori më poshtë. Në fillim Simeone, më pas Ronaldo dhe në fund Douglas Costa. Gjesti për të treguar atributet mund të shkojë për keq për portugezin i cili rrezikon pezullimin në Champions nga veprimi i bërë në fundin e ndeshjes ndaj Atletico Madrid. Por nëse Costa përsëriti veprimin vulgar në tribun mes shokëve, Ronaldo e bëri këtë gjë në mes të fushës dhe në fytyrën e tifozëve kundërshtar. Simeone ja hodhi me vetëm 20.000 euro gjobë dhe asgjë më shumë, ndërsa heroi mbrëmjes së 12 marsit ka përballë mundësinë e skualifikimit për të paktën një ndeshje. Tani do doja të shihnim një grafik të evolucionit të gërashnuesve në Evropë në raport me moshën. Ky pra është grafiku që shfaqet në ekran që tregon se në moshën 20 vjeçare e 10 muaj ka qenë Kun Agüero, sulmuesi i Manchester Cityt, ai që dominonte në Evropë sa i përket numrit më të madh të golave. Pas ka qenë edhe sulmuesi Wayne Rooney, ndërkohë që në moshën 23 vjeçare është Messi ai që zë vendin e parë për numrin më të madh të golave. Grafiku vijon me ndryshime të vazhdueshme, duke bërë që në moshën 33 vjeçare të renditet Cristiano Ronaldo në vendin e parë sa i përket golave. Një incident i rëndë është regjistruar në magazinat e Moto E, kategorive më të ulta të garave me motora. Një zjarr masiv përfshiu ambientet ku ndodheshin me 10 motorë, të cilët do të zbrisnin në pistë pas pak ditësh, në prag të nisjes së botërorit duke i shkrumbuar të gjithë. Ngjarja ka ndodhur në Jerez të Spanjës, atje ku ishte programuar një test 3 ditor për pilotët. Megjithatë, autoritetet bëjnë me dije se botërori nuk do të rrezikohet nga kjo ngjarje dhe do të nisë ashtu siç është programuar në datën 5 maj. Ishte gjithçka sa i përket zhvillimeve sportive për ditën e sotme. Bashkë mirupafshim. Faleminderit. Shumë faleminderit. Kris Martiro, zonja Zotrinj, i cili na informon mbi sportin sot këtu në Dita Jonë, në A2CNN. Mirë, do të kemi këtu kemi tani më këtu në tryezën tonë bashkë me ne dhe producentin e A2CNN, zotin Dorian Kodra, i cili na bashkohet të premteve në atë që ne e quajmë politikën. Më pëlqeu kjo zotin Dorian Kodra. Po, sigurisht është Dori për ne, po.
Por flasim për politikën, por flasim për tema të rëndësishme me dorë. E vërtet është, duhet veshim vërtet atë kostumin e gazetarit politik, siç bëjmë në të tilla raste, sepse nuk është situatë kaq e thjeshtë në fakt, sepse presim një protestë të opozitës në datën 16 pra të shtunën, nesër apo jo, sepse jemi pak konfuz me ditët, por gjithsesi nesër është folur kaq shumë për këtë protestë që gjithmonë duket sikur do të vi shumë shpejt, por ja që erdhi më në fund. Dorë është paralajmëruar nga opozita që do të jetë akoma më e fuqishme se ajo 16 shkurtit. Edhe këtë radhë është ai ultimatumi që Rama o do iki sot o nuk ka. Me sa duket po, tash ka ca gjëra që përsërin, megjithatë edhe ndryshojnë në të njëjtën kohë, domethënë ka një lloj ndryshimi. Çfarë është ndryshe këtë radhë nga 16 shkurti? Atëherë nga 16 shkurti kemi një zbutje të toneve nga Lulzim Basha dhe nga Monika Kryemadhi. Nuk janë më aq të ashpër, vërtet kanë parashikuar një uragan para kryeministrisë ditën e shtunë. Megjithatë, nëse e shikon fjalorin e tyre para kësaj proteste dhe atë para 16 shkurtit, ai atëhershëm ka qenë goxha më i fortë, goxha më i ashpër, duke paralajmëruar ikjen e Ramës brenda asaj dite, duke i bërë thirrje protestuese përtej gardit, përtej kordonit të policëve, ku ishin pushtetarët e korruptuar, duke lënë të kuptohet kalimin e policisë në një farë mënyrë afrimin sa më shumë drejt kryeministrisë në një protestë të tillë masive siç ishte 16 shkurtit. Megjithatë, qëllimi i njëjtë mbetet masiviteti i protestës. Mbetet e njëjta situatë para protestës kur ende nuk e di ma do të ketë dhunë apo jo. Në të gjitha protestat është diskutuar, është folur për dhunë nga njëra anë, është paralajmëruar për dhunë nga njëra anë, kryesisht nga mazhoranca e cila tenton t'ia vesh këtë vel ashpërsie jashtë sistemit qytetarëve që dalin në protestë ose opozitës që tashmë ka dalin në rrugë dhe kërkohet të identifikohet si e dhunshme, megjithatë kemi parë protesta nga opozita edhe të dhunshme, po edhe paqësore. Atëherë, në shkëlqyen qytetarëve, themi. Po, në karrierën kur e ulur ti, këtë javë ka qenë zëdhënësja e qeverisë Elisa Spiropali, e cila tha ndër të tjera se protestat ata janë përpishman për djegjen e mandateve dhe se protestat do të po bien. Pra po zvoglohen sepse njerëzit u kanë po lodhen etj. Dhe ka qenë një drejtim i gabuar. Zonja Duma ishte gjithashtu dje këtu, e cila, të them të vërtetën, na u duk të dyve shumë konfidente, në sa ajo shprehu, tha ne jemi në një moment është momenti më i mirë, pra po. Jemi shumë frymëzuar si grup, cila është pra, se këto dy realitete nuk mund të bashkë ekzistojnë. Ky ishte një akt i paprecedent. Edhe në vende të tjera nuk kemi parë një akt të tillë të opozitës që të dalë në rrugë, të tërhiqet të dorëzoj mandatet që i ka fituar me votat me mund në fushat etj. Del komplet nga sistemi. Edhe se si do të shkojë kjo fati i kësaj opozite, nëse PD-ja do të vi në pikën që të vërë në pikpyetje ekzistencën e saj, apo Edi Rama do të detyrohet që për hir të degradimit të qeverisjes të dorëzoj pushtetin, këtë ne nuk e dimë. Sepse ky është një akt i paprecedent dhe kushdo që nuk e di, parashikimi. Thot se e di, për në fakt nuk e di. Në fakt ky është aq ekstrem si hap, saqë nuk ka ndodhur asnjëherë as në vende të tjera etj. Siç e kemi ditur, saqë edhe parashikimi është shumë i vështirë. Megjithatë ajo që duket është që në fillim u duk që eksponentët e mazhorancës u habitën që u largua opozita, kërkuan të mos ta bëjë këtë. I shohim sot në parlament edhe Elisa Spiropalin që shpall tradhtar të opozitës, ato që dorëzuan mandatet, ndërsa deputetët që i zëvendësuan ata si opozita e vërtetë. Nga ana e mazhorancës kemi një përpjekje, nëse vini re, për ta marrë të mirë qenë këtë opozitë të re, për ta zëvendësuar fasadën për cilën akuzohej opozita e vjetër me këto deputet të rinj. Ka një përpjekje për t'u kapur fort. Me që jemi këtu, Dori, për të ndihmuar ndoshta edhe arsyetimin tënd, sepse ne shikojmë që në parlament puna duket sikur po vazhdon në mënyrë normale, me këto prurje të reja të deputetëve. Tani jemi në momentin për të folur vërtet siç po artikulohet, sidomos nga majoranca për një opozitë të re, apo në fundit këta janë thjesht, le të themi, emra të rinj të
të opozitës që ka qenë, apo jo? Duhet i konsiderojmë vërtet si jemi një hap përpara, pra mund të themi që po lind një opozitë e vërtet? E mendon ti këtë? Unë kur pash seancën më duk si një skeç, një komedi. Vinë disa deputet të rinj që supozohet që do të bëjnë opozitë. Ato falenderohen nga deputetët e mazhrancës, duart rokiten kur betohen, inkurajohen të bëjnë detyrën e tyre për të bërë opozitë. Dhe kur marrin fjalën, premtojnë që do të bëjnë opozitë, do të luftojnë Edi Ramën, do të rrëzojnë qeverinë etj. Në momentin më parë shkuan gjithë në kafe, e lanë bosh sërish, siç ishte bosh para se të vinin ata sallën e parlamentit, e lanë sërish bosh. Dhe për t'ia vënë vulën përfundimtare, votuan për e ligjeve që solli mazhranca. A duhet ta besojmë në këtë? Mos harro që ama këta janë emra që kanë qenë në listën e opozitës, gjithsesi. Ata i kanë zgjedhur. Absolutisht, ato janë njoll e zgjedhjeve të Lulzim Bashës dhe të Ilir Metës, sepse Monika Kremali tha dje që listat i ka bërë. Megjithatë këta po thonë se do pritet që të shtohen emrat, janë të tjerë njerëz që kanë marrë tani më njoftimin se mund të pra ishte vala e parë, po quhet tani faza e dytë. Dhe pritet që akoma njerëz të shtohen. Njëri prej tyre ishte Alban Zeneli i Partisë Demokratike. Unë e pyeta edhe zonjën Duma dje. Si ka mundësi, thash, dhe çfarë thot kjo për protestën, kur ai ngrihet dhe flet në protest, dhe pastaj shkon dhe merr mandatin. A mos do thot kjo që ka njerëz që vinë në protestë, cilët nuk besojnë fare tek kauza dhe janë të gatshëm pastaj bëjnë veprimin e kundërt se nuk ka asnjë sens të jesh aty dhe aty. Ose oferta që është bërë këtyre njerëzve nga mazhranca, oferta financiare, oferta për të zgjidhur një hall personal, mund të jetë shumë e madhe, sepse një kalim i tillë nga dita e parë në protestë në datën 5 mars, kam përshtypjen se ishte, dhe kalimi pastaj pas një jave të ndroi mendje totalisht kur para gjithë shqiptarëve kishte mbajtur fjalim në një protestë të madhe të tillë dhe pak të mos mbaj fjalim. Shitallje shumë e madhe kjo. Atëherë ose oferta ka qenë shumë e madhe, ose nëse mund të flasim për rastin në fjalë, sepse që ka oferta ndaj këtyre njerëzve, kjo është dhe presion ndërkohë. Vime edhe për mesazhe që u bëjnë presion që të mos e pranojnë. Është dobësia e opozitës që nuk ka arritur ta provojë këtë, edhe e mediave në të njëjtën kohë. Por që kjo po përflitet tashmë dhe që duket është aq e hapur, këtë ne e dim. Por në rastin e fjalë, nëse kemi të bëjmë me zonë Alban Zeneli, kam përshtypjen se ishte një pakënaqësi e akumuluar ndaj zotit Basha, nëse keni parasysh zoti Basha mes këtyre ditëve nga data 5 kur ai mbajti fjalimin para kuvendit dhe pastaj kur zgjodhi të hyjë në kuvend, ka pasur një vizitë në Kamës ku ka rikonfirmuar Xhelal Mziun si kryetar bashkie. Kjo përflitet tjetë dhe një nga arsyet ka pas pretendime ndoshta ambicie zoti Zeneli. E kuptoj. Zoti Lefter Maliqi ka qenë gjithashtu njëri që ka pasur pakënaqësi me zotin Basha gjithashtu, cila tani ai merr dhe i shpreh në foltoren e kuvendit të Shqipërisë. Absolutisht është drejta e tij. Për mendimin tim të gjithë këto deputet që kanë hyrë aty janë produkt, janë pjesa më e keqe i mënyrës se si kryetarët e partive sot i bëjnë listat. Ata nuk konsultohen me elektoratin, ata nuk konsultohen, nuk shohin meritokraci në parti, nuk kanë institucione që i prodhojnë këto figura që nesër bëhen deputet, por këto i vënë në bazë njohje personale të mendimit të vetë Bashës, të Ramës, të Metës, Kryemallit dhe tjerë. Dhe si të tillë do ketë dhe njerëz pa integritet, njerëz që nuk kanë asnjë besim tek opozita, njerëz që e ndryshojnë mendimin sot për nesër. Dhe sigurisht pyll pa dera nuk ka. Natyrisht. Mirë, ti e shikon të pamundur, do të thënë është thjesht një iluzion ky krimi i kësaj opozitës së re, se janë artikuluar në shtyp që ndoshta Rudin Hajdari mund ta drejtonte atë. Pam edhe një deklaratë të Maliqit apo jo tek Endri Xhafo që ai thoshte që ndoshta pse jo dhe Argita Maltezi mund të ishte në krye të saj. Po artikulohet ndoshta duket që po Lefter Maliqin ai ka dalë nga radhët e Partisë Demokratike që në fushat kur doli i treti në listën e PD-s në Berat dhe si tilli pa kënaqur kaloi menjëherë në radhët e Partisë Socialiste. Më pas deri të pranuan krah hapur. Po tjetër deri vonë ka qenë drejtor në administratën dhe kalimi i tij nuk është për momentin një surprizë. Ai është rikthyer në skenë për shkak të kësaj. Kurse për çështjen e çfarë është që bën zoti Maliqi kaq të kërkuar nga gjitha forcat politike? Ose njerëz si ai kanë ata forcë në elektorat, arrin të marrin vota sepse kjo ma merr mendje se nuk janë cilësi të tjera që e bëjnë atë kaq të dëshiruar që menjëherë gjen një vend në partitë ndryshme. Them drejtë nuk e kam ndjekur atë në karrierën e zotrisë, por njerëz të tillë në qytete
ku kalojnë nuk kanë lidhje të forta me elektorin, kanë familje të mëdha, kanë traditën, kanë paran, ku në qytetet më të vogla kjo ndikon shumë. Dhe nuk ka më asnjë rëndësi logoja e partive, PD-s. Dhe zoti Morrizit kujtojmë që gjithashtu e la, si thua, vendimin e grupit. Po, jemi në fund, sepse Aulona e përmendi Rudin Hajdarin, edhe ajo ishte në lajme këtë javë. Çështje politike, disa njerëz thonë ajo është mbështetur, është piketuar nga amerikanët, le ta themi, për të qenë një lidere në të ardhmen e opozitës. Qëndron kjo, mendon? Unë mendoj se në momentin kultivojnë thonë ata Rudin Hajdarin sepse duan ta bëjnë dikë. Nëse shqiptarët do të jenë aq liliput, aq të paditur, saqë liderët t'ju sjellin, t'ju piketojnë, t'ju hedhin dhe ata t'i zgjedhin, t'i adhurojnë etj. Duke parë historinë tonë 3 vjet të fundit, po them që s'është e ndritëm, ëh. Unë mendoj se liderët duhet kalojnë prova të vështira. Mendoj që para të gjithash duhet të përgjigjen aspiratave të njerëzve, besimit, dhe këtë nuk mund ta bëjnë duke u katapultuar nga ambasadat. Nuk mendoj se është diçka, më shumë është një konspiracion. Perceptim, pra po. Një perceptim i tillë. Zoti Basha e ka ai këtë cilësi? Jo, unë mendoj që jo. Ai gjithmonë ka qenë mbështetur nga zoti Berisha. Ka që akuzojnë atë për katapult? Absolutisht po, ka ardhur jashtë Partisë Demokratike, menjëherë i katapultuar si ministër në disa nga ministritë më të rëndësishme, pati një garë me zotin Odashi të diskutueshme. Dhe rezultatet po i shohim sot. Në kontra, zonja Zotrin, nga A2CNN që na jep një perspektivë të gjërave politike këtu, dhe kujtoj edhe një herë se gjatë gjithë ditës djeshme, nesërme, televizioni ynë do të jetë duke ndjekur protestën e opozitës në çdo moment, nga çdo kënd. Kështu që mbani tek A2CNN. Dita Jonë mbaron këtu, lajmet nuk mbarojnë. Lajmet nuk mbarojnë, do të jeni me Alba Lishani mbas pak, siç tha Blendi, e shtuna është ditë proteste, por e diela është ditë feste. Ku i ke ato verorën? Ku i ke se ke dhe tiga? Po. Pra është dita e verës, se mos harroni se kemi. Jo, dita e verës ishte, Aulona, unë kam vënë verorën. Dakor, po do të festojmë dhe të dielën. Tash mos na hiq edhe këtë, se na hoqi kryebashkiaku festimet e tij. Unë jam Aulona Minga. Dhe unë jam Blendi Sale. Për të parë të gjitha videot e emisionit ton, klikoni subscribe. Regjistroni.